Mbrëma dhe mirë se erdhët të nderuara zonja dhe zotrinje. Javën e shkuar shkrimi analizë në fakt rreziku i transformimit të demokracisë në Shqipëri në një mafiokraci të Fabian Zhillës shkaktoi jo pak debat, por edhe një analizë e cila është bërë në mënyrë të përcip deri diku nga politika vitin e kaluar. Është folur shumë për dekriminalizimin e parlamentit, është folur për faktin që ky parlament ka pasur ndoshta cilësinë më të dobët, por edhe për faktin se ka pasur persona me të shkuar kriminale në brendësitë e tij. Po pse ka arritur politika që ta marr faktorin e inkriminuar dhe ta bëj pjesë të politikës, si të shoqërore, të administratës civile të shtetit në përgjithësi? Dhe çfarë rreziku ka tashmë kur ndodhemi në këtë fazë? Demokracia mund të jetë peng i mafjes apo i grupeve të ndryshme kriminale. Për këtë do diskutoj sonte me panelin e ftuarve që kam në studio. Fabian Zhilla, analist. Demokracia në Shqipëri është ende një demokraci fasad, e cila rrezikohet nga kapja e elitave të kriminalizuara që kanë arritur gradualisht të influencojnë ligjbërjen në mënyrë të drejtpërdrejt. Aksesi individëve të fuqishëm të cilët vijnë nga krimi organizuar dhe janë përfshirë në parlament dhe partitë politike, rrezikon ta kthejë demokracinë në Shqipëri në një mafiokraci. Mark Marku, pedagog në Universitetin e Tiranës: korrupsioni dhe mungesa e demokracisë janë të lidhura ngushtë me njëri tjetrin. Aty ku ka korrupsion, lind edhe nevoja për shkeljen e normave demokratike, pasi të korruptuarit nuk riciklohen ndryshe, përveç se përmes manipulimit të zgjedhjeve dhe manipulimit të votës. Kjo bën që pushteti i zgjedhur të jetë më tepër përfaqësues i grupeve kriminale sesa interesave të qytetarëve. Dashamir Shej, deputet dhe kryetar i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar: demokracia në Shqipëri është e rrezikuar nga elementet e krimit, të cilët janë katapultuar në parlament. Ata bëhen pjesë e partive politike sepse garantojnë me muskujt e tyre votat e elektoratit dhe për interesat e tyre financiar. Ligji dekriminalizimit duhet të hyjë në fuqi sa më parë sepse në të kundërt kthehet në qesharak, duke parë që në shtator nis përgatitja listave për zgjedhjet e ardhshme. Afrim Krasniqi, drejtori ekzekutiv i Institutit të Studimeve Politike: të inkriminuarit, kategoria e gjerë e tyre përfaqësuese, nuk janë në politike vendimarrje rastësisht, nuk janë produkt vote, por janë aty për shkak të sistemit të klientelës, pra për shkak të marrëveshjeve informale me liderët politik. Ndaj, largimi i tyre do të kërkoj fundin real të këtyre marrëveshjeve, për të cilin asnjëri prej politikanëve të emërtesës nuk është i gatshëm ta bëjë. Faleminderit që jeni këtu. Fabian, do ta nis me ty fillimisht, pse arritën në këtë konkluzion dhe si arritën deri këtu? Mafiokraci është termi fort, nuk e di. Ke gjetur fjalën e dur? Kam idenë që kam gjetur fjalën e dur. Unë jam nisur nga një terminologji e përdorur nga profesor Federico Varese i Universitetit Oxfordit, i cili merret me studimin e krimit të organizuar dhe përfshirjen e krimit të organizuar në politikë bërje. Unë mendoj që sot fatkeqësisht jemi drejt një mafiokracie, doja të shpjegoja këtë tezë. Termi mafia në opinionin publik është ai grup i organizuar, tepër hierarkik, i cili është informal, por i cili shtrin, le të themi, pushtetin e tij dhe në ekonomi, në politik, mbase edhe në kolonat e katërta, siç është media apo dhe më gjërë. Dhe gradualisht ne jemi në fazën me parlamentin aktual, jemi në fazën e një mafie tashmë të konsoliduar, le të themi, ose të përfshirë krimin organizuar në organet më të rëndësishme për demokracinë në vend, siç është ligjbërja, parlamenti, por dhe pushteti i tyre në emërimin e agjensive ligjzbatuese, pra atyre agjensive të cilat zbatojnë ligjin. Shohim sot që kemi mafia ose krimin organizuar ka pushtetin e emërimeve apo të kontrollit të organit që interpreton ligjet, që gjyqësori dhe prokuroria. Çfarë dënash ke për që mbështesin këtë konstatim? Dhe një pyetje tjetër para se dalësh te kjo. Mafia është një term i komplikuar dhe për të realizuar një mafie, të paktën nga ata çfarë si ka qenë pretendimi deri tani, është e pamundur në Shqipëri në këtë vetëm në 25 vite të flasësh për mafie, për strukturë të mirë fillt. Mund të flasësh për grupe kriminale të mirë organizuara, apo mafia ka disa shkallë dhe një lloj hierarkie që ne nuk pas kemi pasur kohë që ta kemi. Si përgjigjesh kësaj? Atëherë, edhe kuptimi modern i mafjes nuk është më kuptimi artistik që ka pasur i filmave, të cilat kemi parë, le të themi mafia e cila vjen nga një familje konsoliduar dhe trashëgohet me lidhje gjaku dhe më pas këto trashëgimi, përveç trashëgimisë në pushtetin ekonomik, trashëgohet në pushtetin politik. Edhe kuptimi modern i mafjes është ato struktura informale të cilat bëjnë kontrollin e shpërndarjes së të drejtave pasurore në mënyrë jo të ligjshme. Mafiokracia është kontrolli në shpërdarjen e drejtave demokratike në mënyrë të paligjshme. Kjo është ajo që quhet mafiokraci. Dhe si bëhet kjo? Duke kapur pikrisht, duke pronësuar, monopolizuar në mënyrë jo legjitime institucione të cilat e shpërndajnë
shpërndajnë drejtat demokratike. Dhe institucionet që shpërndajnë drejtat demokratike fillon me partitë politike dhe tre pushtetet e pavarura. Mirë, se dua që ta vazhdoj pak në panelin, do dalim prapë më gjatë këtu, megjithëse ke pjesën tënde, po në konkluzionet në ç'bazë i ke arritur? Ka një studim të Mirfield, ka të dhëna apo është mbi bazë perceptimi? Kjo është teza ime e cila vjen duke parë indikatorët e performancës demokracisë në shtetin shqiptar, që nga 2006 deri në 2015 ne akoma quhemi hym në grupin e atyre që quhen shtete gjysmë demokratike, shtete në tranzicion. Po të shohim indikatorin e Freedom House-it, ato që quhet National in Transit, do më thënë shtetën tranzicion, që nga 2006 deri në 2015 ne vazhdojmë të kemi po të njëjtin trend të qeverisë demokratike në margjet 4.75, ku 7 është pjesa do të thonë nga 1 deri në 7, 7 është le të themi në fazën më të agravuar. Pra nuk kemi asnjë lloj ndryshimi, përveç sa shohim që në këtë parlament ne kemi pasur një kontingjent jo të vogël të individëve të cilët kanë precedent penal. Nga ana tjetër shohim gjyqësorin i cili liron element krimit të organizuar dhe shtetet fqinje, pra shohim një shqetësim tashmë kemi deklaratat e ministrit të drejtësisë i cili kërkon falje, bën apologji ndaj shtetit bashkimit evropian, sepse këtu kriminalët kanë blerohen nga gjykatat, kemi pasur dhe raste të cilat janë përfshirë në forca politike, kemi raste të ekstradimit, por do të kemi edhe pjesë të debatit. Mark, si e ke parë këtë analizë, këtë konkluzion që jemi në kushtet e një mafiokracie? Jo, e para mendoj që ka mafia në Itali e njoh pak, po themi zhvillimet atje. Ka një ndryshim nga rasti i Shqipërisë, sepse mafia ka qenë një organizatë kriminale e fshehtë, e strukturuar, dihet historia e mafias, e cila kishte aktivitetin e vetë klandestin dhe shfrytëzonte nëpërmjet presionit, nëpërmjet korrupsionit, nëpërmjet vrasjeve, nëpërmjet në fund fare kur arriti qeverisë dhe gjykatësit. Pra i bënte, i realizonte punët e veta nëpërmjet ndihmës së ose bashkëpunimit të elementëve caktuar të pushtetit ose të politikës. Por, që i vinte në komandën e saj si, përmes presionit, blerjes? Përmes blerjes dhe përmes korruptimit, pra, përmes kompromentimit me figura krimi që... Ndërkohë që nuk ka pas, ka qenë shumë, ka qenë raste shumë të ralla, ku një përfaqësues i mafes, po themi, tenton të hynte në politikë. Ma dje, Italia që mbahet si vendi më problematik, në të drejtim, në momentin që diku i zbulosh një rast kompromentimi me mafian, shkatrosh politikisht. Ne kemi rastin e Andreotit, për shkak që ka qenë në përgjigje për vite e vite me radhë, sepse ka takuar një mafioz në një takim elektoral. Kështu që rastet mendoj që janë të ndryshme, sepse e para, këtu krimin nuk e dija është i organizuar në atë shkallë sa që është organizuar mafian në Itali, po këtu problemi është elementet e krimit organizuar, tashmë nuk është se po bashkëpunojnë, apo po kompromentojnë pushtetin, apo sistemin gjyqësor e tjerë tjerë, por janë bërë vetë faktor politik, dhe kjo është dukuri që në Itali s'ka ndodhur kur. Që këtë dallim duhet bërë, pra ne jemi një fazë shumë më të avancuar, që do thotë në kuptimin të avancuar... Në kuptimin që këtu nuk e gjenë gjë në një politikan nëse ka takuar një person. Jo vetëm aq. Tu kemi raste kur ata kanë arritur profesion në parlament dhe në politikë. Dhe nuk ka pas nevoj të zgjedhin deleguar? Nuk ka nevoj, tashi kanë kaluar një fazë shumë më të avancuar, pra tashi po bëjnë politikë. Përcaktojnë deputet, përfaqësues në pushtetin lokal, bëjnë presione atje për votën, normalisht janë kontingjenti, e thoshte dashja të shumë mirë, që janë kontingjenti që përdoren më shumë se sa, po themi, se militantët ata shërbejnë për mbledhjen e votave dhe për presionin, janë faktor shumë i rëndësishëm politik. Mafia ka pas shumë të kamufluar, mafia italiane të paktën, ka pas shumë të kamufluar përfshirë në politikë dhe aty kur ka tentuar gotas, ki parasysh që lufta ndaj mafias është shpërsuar në Itali dhe një farë mënyrë i ka dhënë një goditje shumë të madhe, në momentin që ata goditën të Falconen, një gjukac, do ditë një gjukac. Dërkohë që këtu kjo godasë... Dërkohë që po funksionon të shtetit. Sot s'ke nevoj fare ta godasë... Që kishin arsye që ta godisë. Sot nuk ka nevoj të godasë një gjukac, se i kanë me vete.
kanë vrarë një prift që bënte propagandë në Palermo kundër mafias. Borsalino, që ishte edhe një funksionar i shtetit, kaq nuk kanë arritur që të, po themi, depërtojnë aq shumë në strukturë dhe përveç saj, fenomeni i mafias ka qenë i lokalizuar në disa rajone të Italisë. Në Napoli, Camorra, në Sicili mafia dhe në Bari. Pjesën Reggio Calabria. Në pjesën tjetër të Italisë normalisht nuk ka pas të njëjtën shtrirje, të njëjtën aktivitet, të njëjtin ndikim. Kështu që mendoj që ka mafia krasin kuptimin që mafia është në pushtet, po, e pranoj si, por natyra është krejt më ndryshe, ne jemi shumë më të agravuar. Unë pandeja se do ta sfidonim Fabianin me pjesën e mafia krasin, po ti po bëhemi dhe më keq se Italia. Jo, unë mendoj që ne jemi shumë më keq se sa rasti i Italisë. Okej, Dash? Jo, ta që kur themi mafia dhe bëhet asocimi me Italien dhe me strukturë kriminalit, cila ka i tipologjit vetën, edhe një histori, unë them që të më zbresim në këtë lojtë debatit, më zbët që si debat kultural, sepse, si sa zotria, kjo është marë më shumë si të thush, kjo është brend i ri i krimit, i korupcionit, i është vu për mënyrë përgjithshme mafia, dhe kudo që ka krimë e korupcion, quhet mafia kineze, mafia japoneze, nuk është se identifikohemi me mafia italiane. Dhe mafia italiane ka rregulla krejt vetë, mafia jeton mbi omertan, omerta e dhe me thonë bëllgojnë më të folë, shqiptarët po që për të spion lik janë parët, fatmjësisht kjo e ka shpëtu nga mafia Shqipërinë, jo në realitetet tjera, por që këtu, kjo puna e korupcioni, mënyra të shkelur të ligjit, mos respektimi i ligjit, është bërë një qështje ka që shumë e ditës, dhe është ka hynë në të gjithë porët e shëgjërisë, sa që nuk kamë definicioni mafioze. Tu gjdo njeri, që të thush, një pjesë e mirë administratës publike, jeton bërë raporte korruptive. Tu politika ndërtojnë bërë raporte korruptive. Dhe ju thoni që kjo parlament është i keqë sepse ka disa njerës që kanë precedent penale. Sigurisht që janë 3-4, janë 2-3, janë burgbili, së këto që i të finit. Unë them që është, jo i keqë për këto. Po për qëme? është më i keqë se vëta shofim ne, ka një predominancë dhe me thënë të njerësve të biznesit, të intereseve ekonomike. Edhe kjo e agravon situatë. Sigur ti ishte puna për këto 3-4 kuptotit dhe përzeshin këto dhe mbarote kjo punë. Po së është këshu? Ja njëri është mburë nga to. A i është për kusurët e vetë, a i njëri, një tjetër a i që gjyri me grusha prape, a da i për kusurët e vetë. Por tematika, njëri që gjyri ati me pistolet, e ekstra politike, po në qovë se do t'i hynim parlamentit dhe t'gjukonim se si këto njërës që janë këtu në këtë salë, një pjesë e këtyre janë milionerë, në i vënd ka gjithë varë. Edhe pse duhet a përfaqësoj këto politikisht vënd. Kjo është ajo që i më shqetson mu, kjo është teza bazës, mi cilin duhet me ndojmë ne. Pse pa tjetër ne mbritëm në i periud shumë shkurtër, 20 vjeqare, 2 dekada demokraci, që të shëndrojemi, dhe me thonë, në parlamentin e pasanikve. Shka ndonë në vëndë tjere? Shka ndonë, parlamentin i para 20 e sa vjetëve kur ishe i mbush me doktorë, me profesorë, që sigurisht nuk ishe në i dijet madhe politike, ose pëse ishim kod barazis, ishin njërës me një dignitet të mjaftushën për të marrë me politikë, ishin përfaqësues komunitetit. Këto njërës nuk ka nevojë më të jenë përfaqësues komunitetit. Këto janë njërës që potencialisht janë, dhe këto sigurisht duke qenë pozitë atila, janë gjithmonë të ekspozum ndaj fakteve që do marim të endra shteti, do përdorim parat publike, do të se ka që është këvëndë, këvëndë 3 miliona, këtu janë gjithë me kushërime njëri tjetë. Unë gjithë një vrasmëndjen, përse partit, s'ka nevoj me vrasmëndjen, nëse kjo është të thjesht farë përgjitja, përse partit tentojnë pa tjetër që të hynë të njerës. Po ma jep dhe përgjitjen, përse? Ja, po të thamë të përgjitjen, sepse këto paguinë, një pjesë e blenë, i të fare. Këto paguinë, të janë sponsor partive. Partit ka nevoj gjithë një për para. Këto e blenë, i që thjesht e blenë, ja përgjitjen. Më thjesht e ka që s'ka ku qkoj përgjitjen. Thjesht e blenë, përvajsi me të. Absolutisht e blenë,
sigurisht që midis tyre mund të ketë edhe njerëz që nuk i mungon zotësia për të mbajtur fjalimin. Por asnjëherë në parlamentin shqiptar nuk ka pas një maska që të madhe njerëz, do të thotë s'do të marrë me biografinë e tjerë. Kuptoni, po detyra juaj si njerëz medias është që mund ta bëni fare mirë. Okay. Kuptoni, me i bërë 140 vete të parlamentit shqiptar dhe aty ku e diun të projmë ja 40 vete, besoj që jemi kështu doktorë, profesorë, që jemi në punë. Jo se jemi të varfër, po jemi në punë. Pjesa tjetër janë njerëz që vinë nga bota e sipërmarrjes. Kuptoni, dhe janë të lidhur me botën e sipërmarrjes. Ky vend ka që shumë avancoi në biznese. Kuptoni që duhet pa tjetër tjetë, ka që nuk pas ka nevoj për ligjë vënës, për jurist, për ekonomist, për administrator, për njerës që vinë nga karriera publike, po duhet vigan gjithë nga këtë. Dhe onë, ky ka qenë një trend, i cili ka vazhdu për vite, duke unë gretë, si të thush, biznesi, ekonomia në Shqipëri, kemi përfundu. Dhe këto përbëjnë rezikun, kërëso. Sikur rezikun të bëshin ato 10 vetë, që në rinit vetë kanë bajt në i pistoletë, kupto. Që shpeshherë kanë rrëshit në krimin ordinar, po nuk tre me fare. Se me janë tre komisarë të mirë me një ashtu, do t'i kishim me kjo. Këtë si i bëhet, këto që janë të inkorporum brënda strukturës, së partive, të shtetit, do merë, si i bëhet dhe pra to. Mark, që diçka kam përshme? Atër, vetëm një fjali, ta blejnë një vetëm votin, anë do më zoshme sepse blejnë, bëjnë atë blejnë e votës në teren. Por këta blejnë edhe kandidimin, sepse duhet pas përshu që egziston edhe një biznes i kandidimin në partitë politike shqiptare. Pra, për një kryetar bashkije, për një deputet, për një etjere, etjere. Ka njërë se paguin, dhe është një korupcion i brendshëm që shkatron jetën e partive. Po, absolutisht, është një korupcion i brendshëm, ka shumë kryetar bashkije, për shambull, që për të kandidu, kanë blerë kandidimin e tyre, duke paguar x-in apo y-in, më varet se aty e shpërndaj korupcionin, dhe është një korupcion, pra dyfish, korupcion në nivelin e zedhes, pra ty nuk kërë mosi të zedhes, sepse vota blie dhe askush nuk gjykon mënyrën se si qeveriset, dhe rezultatet e qeverisës një jetën e qytetarve, dhe ka një korupcion në nivelin e përfaqësimit, që do thotë, kush ka para për të blerë votën, për të blerë kandidimin e blerë, dhe janë rase... Ka vetëm një gjë që e kam partitë politike. Ju analistës flisni me legenda, nuk keni prova, nuk keni fakte, nuk ka drejtësi, nuk e keni thëndë njerë. Këtë kush janë ta që marrin para, pëse nuk denoncohen, etjera, etjera. Si ndahet kjo legenda me realitetin? Edhe mos në fajsojnë që ju flisni këshu, si ju vjen për mbarë, kush keni prova. Apri? Mundë ponis nga këtu. Nga këtu, se e di që e kanë thënë dhe në këtë studio, që këshu flisni ju, merë a i thakë, ju vetë që keni bërë. Êshtë të thjesht farë, ne kemi paktën në dy deputet që në njërë publike kanë deklaru një shifër parash, njëri 800.000 euro, tjetëri 2 milion euro, që kanë shpenzuar në fushat drejtë rale dhe kanë bërë adresim sakt, drejt një personit saktuar që është kryetar partia. Dhe i kanë thënë kemi paguar kaq para për të kandiduar dhe sigurë mandatin. Në çdo vend demokratik botës, nëse do kishe një vullnet institucional për ta përballur këtë lloj situate, do kishe minimalisht hapi hetimi. Nëse të hapim vetëm nëse një media jepi lajmë për një zyrtar lartë, dhe nuk hapim vetëm kur njeriu thotë unë kam pagu kaq para për blerë postin që unë kam. Në është paradoksi më i madh. Është kaq e thjeshtë, por nuk ka vullnet, sepse thelbi i gjithë këtij sistemi është se nuk i ka zgjedhë populli këta njerëz. Ja, këtu kam një sekond. Janë emëruar. Mirë, e lëm një moment deputetin. Po ai që zgjedh jep para diku për të qenë në një parti për të zgjedhur. Ja jep një funksionarit partisë. Po normal funksionarit partisë. Ne kemi rrethet caktuara të Shqipërisë ku kishim një me shkollë të lartë dhe një njerëz që paguante. Dhe kështu i kemi gjithë listën elektorale. Dhe duke bërë këtë sistem, unë po i bëj një dallim. Qytetarët nuk mund ta refuzojnë këtë jo, model. Jo, sepse ata kanë emër këtë lloj kandidati. Ata kanë zgjedhur këtë lloj sistemi. Qytetarët. E kanë jo qytetarët, e kanë zgjedhur kryetarët e partive, kurse qytetarët votojnë kryetarin e partive dhe siglën partiake. Ata i besojnë atij mandatin për qeverisur. E drejtë, unë po i marr njerëz. Ka një kandidat një zonë të tillë, ka një emër për problematik, mund mos të votojnë aty. Se votojnë në zonë, po për shkak të qarkut. Ju them, për shkak të qarkut, nuk i merr votat në zonë, i merr në zonën tjetër dhe votat të zonës tjetër i vijnë automatikisht aty. Askush nuk e di se kush është nga kush është votuar sa në Shqipëri. Unë po i marr një dallim në Shqipëri midis vitit 97 dhe këtij lloj parlamenti. Edhe në vitin 97 për shkak të trazirave, dashi ka provuar se ka qenë Lorna, po themi një pak përpara dhe dinte pak a shumë situatën 96-ën. Ati kanë ditur një numër skafistësh, një dy prej tyre fituan, po kishin fituar në zonë dhe konkuruan 2-3 skafistë për një vend parlament, dhe gjithë e dinin dhe kishin një numër të madh deputetësh politikan në parlament që i lanë minerancë dhe ata njerëz nuk njihen më në opinionin publik. Kurse sot kanë edhe kundërta, këta njerëz janë zgjedhur
janë zgjedhur nga leadershipi, janë zgjedhur në marrëdhënie personale dhe vazhdojnë marrëdhënie tyre personale. Do thotë ti nuk i shikon sot lidrit që i kanë emëruar, nuk i shikon duke ngrënë drek me kryetarin e Akademisë Shkencave, po i shikon duke ngrënë drek me këta tipat. Pse? Sepse këta janë garancia që ata mbajnë pushtet. Këta janë garancia sa herë partia ka nevojë për aktivitet, sa herë partia ka nevojë për sponsor, sa herë ka nevojë të mbyll gojën dikujt tjetër, sa herë ka nevojë të blej media, sa herë ka nevojë të po themi të bëj shantazhin ndaj zyrtarëve të lartë. Këta për këtë punë përdoren dhe të kryejnë funksion. Dhe kjo nuk është, unë po ju bëj një krahasim. Nëse shikoni serialin e Escobarit, që nuk është mafia, është krimi organizuar në nivele të larta, aja është Shqipëria, po themi, po nivele të një fshatit vogël 3 milion banor. Nëse e merrni historinë e vjetër të Shqipërisë, ne kemi pas nga 1800 kur sultani caktonte dikën në Shqipëri dhe i thoshte bëj ç'i duash, vetëm qëndro mua besnik. Dhe të njëjtën gjë aplikojnë, secili përdor banditën e vet për të siguruar përkraje, po themi, të cilat do duhet të siguroj përmes rrugëve legjitime shtetërore dhe konkurrimit. Edhe për panelin, po me ty me që nësemi bashkë, Afrim, liderët e partijë politike thonë gjithashtu që i vëmë këta element sepse ata marrin vota në fund fundit. Populli i voton ata, janë nga ata që i sigurojnë votat. Me të mirë, me të keq nuk e thon, po i marrin votat. Si ti përgjigjemi këtij? Është vërtet. Ata shpjegojnë. Un personalisht kam test tjetër. Në momentin un po i marr dash zona specifike ku përcjellën ku janë përdorur. Flasim për zona të vështira, ja, po themi them, zona ku të fortë. Ja, po them. Kryeministri ka përdorur një test për një zonë caktuar ku tha ata janë mësuar duan njerëz fort. S'është vërtet. Pse? E ka provuar dhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike për vendosur dhe profesorë universiteti. Atje dhe kanë marrë rreth 20% më shumë vota se sa morën në zgjedhjet e fundit parlamentare. Nëse ti vendos një bandit dhe pala tjetër vendos një bandit, këtu vlen kjo logjika, po kjo është punë logjik banditësh, nuk është logjik demokracia. Një lider politik është i gatshëm sakrifikoj një mandat nëse vendos një standard për demokracinë, sepse ka përgjegjësi publike. Nëse ai thot ti ke vendosur një bandit dhe unë do të sjell një bandit përballë, atë nuk është çështje politike më, nuk është çështje një vendi serioz. Është çështje kthimit tek lagja dhe nuk ka lidhje me logjikën politike. Do të mendoj që ka të drejtë argumenti që kjo që ndron, po unë po të them po e shtroj pak, po e thjesoj problemin. Se ne shpeshje na vjen zor që të themi që se populli është i mirë edhe udhëqja është gabon shpeshje. Por populli shqiptar ky është. Voton edhe për banditët, edhe për të korruptumit. Kuptot, edhe të paditurit. Sepse voton për racën e vet, për fisin, për klanin, për nuk është populli në demokraci e madhe në Shqipëri. Flasim realisht. Prandaj roli i udhëqjes, i drejtuesve, i partive, i shefave, që të thushin gjithë emancipues për popullin. Gjithë operatorëve publik, të themi, duke filluar nga media, duke përfunduar me presidentin. Është që edhe të edukojnë, të afrojnë këto një model, të zënë shtegun këtyre të cilët nuk gjykojnë në mënyrë demokratike. Ja. Kupto? Sepse po të ishin një popull, po të çojmë këto tonat, ke popullit danes sigurisht që s'marrin as i vot. Mirë, po ky s'është populli danes. Ky joni është ky shqiptar. Që që ti i afron, ja jep ti shansin që ja ky është shefi, ky është gjeli, po të thotë për vota janë rregull ato. Para kanë, o trima së sa tjerët janë. Duke pas para bojës dhe më kavalier, qofse paraja fitohet dhe më kullaj se fitohet mbrapa me tendra shtetëror, sigurisht që prishet dhe në formë investimi, ja, nuk është për të mbledh vota, sigurisht që këto mbledh vota më shumë, se sa një drejtori gjimnazit, ja, i cili merë 630 mil lek rok, sigurisht, që gare dhe bëndë. Pse? Sepse rregullat e lojës i kemi bërë ne, politikës, që ky të dalë i parë njën. Qofse ne i hekim të rregulla, qofse fuqata nuk bëhet me kaq tamtame, me kaq shpenzime sa që bëhet sot, sa që njerëzit hynë barabartë i hiqet tyre një armë. Në qofse këtu bëjmë një listë, si thuash, të hapur, si është shumicën e Europës, ku të vlerësohet, domethënë të krijohet një hierarki, një elitë politike, kush merr më shumë. Atëherë kuptohet që këto zotërit nuk merren ai votë shumë madhe. Domethënë, por rregullat janë ndërtuar të tilla që këto njerëz të hyjnë të privilegjuar. Do të thojë. Atëherë shtojmë kësaj edhe një traditë shumë vogël demokratike. Si që e ka turshë më thonë që populli jon nuk kupton dhe shumë ka demokrati. Po sigurisht që nuk kupton. 20 vjet ka që merre me demokracinë. Pse do prit kemi ne që halle gjigi deri dje kanë diskutuar bukën. Nuk kupton po që korruptohet dhe shkon korruptohet, më korruptohet edhe populli. Po edhe populli dhe këto bitë e popullit janë. Që nga ardhën to, ka Sicilia, bitë e popullit janë. Jo, në shkafit ja kanë galuar dhe Sicilis. Më të shkafit, janë më të shkafit e popullit, të regojnë që kanë një lojë suksesi. Janë dhe më të promovuarit së fundë. E pra, atërë, mirë bë ti i fut edhe në politikë, ti vedhe listë. Se mirë se dakord njëri i ko për para ma të sistem në vjetër,
përplasëshin zonë me zonë dhe dikush edhe për hirë zotësia personale. Nërsa këto e gjithë më këto janë të kohë tu, më, ka kuretarët. Mark. Që që do të kemi parasysh këtë punë që të themi që nuk është se ky këtu ne po elqëm në një humus pozitiv të keqen, edhe si ka mundësi që u shqehet e delë, po jore. Po edhe kjo ka, edhe kjo ka zgjidhën dashje. Mi bëj ka zgjidhën për unë them. Jo edhe te populli. Nëse ti e bëje me primare, po themi qytetarët nuk do zgjidhin kur për listat. Po vetë edhe. Po pa dakord, po ora po po duhet jemi edhe çik. Keni edhe zgjidhje lokale? Shikoj, shiko, duhet jemi edhe çik, duhet jemi më të sinqert me veten tonë. Shikoj, duhet pranojmë gabimet e limitet të popullit, se dashje populli nuk është abstrakt. Populli bëhet nga qytetar, nga fshatar, nga të mesëm, nga të pasur, nga pashkollë me pashkollë. Nuk gjithë shiqje ka popull, nga mësoj demokracinë. Po po e qove që u popullin, ti afrojmë këto, sigurisht që këto të fitoj. Shiko, më mendoj që aty ku ka normalisht të korruptu, ka dhe korruptuse. Përgjithësia nuk është vetëm me atyre që korruptojnë, pa dhe atyre që korruptojnë. Pra në qëse ka mjek që marrin lek, apo pedagog që marrin para, apo deputet, apo ka dhe njërë që uajapin atyre, se po tishin gjithë njërës dhe pasër, nuk do jep të kush, nuk do të ndonë dhe kush korrupton të dikë, po problemi është tek rregullat. Në qovë se partit politike dhe sistemi politike juni dhe sistemi ligjar do pa mundëson të blerin e votës ose dhunën për votën, sepse blerja është faqë në një fazë më dvonë, në fazën e parë është faqë dhuna në e votës. Në pas disa rase kërë janë prishur zjedhet, pikërish duke i dhunuar qytetarët, qovë duke i u bërë presionë, qovë duke u dhunuar, duke u deformuar rezultatin në kutinë e votimit, më vonë ka filluar, janë përsosur metodat, doli metoda blerjes, pasaj, pra, nuk është të rëndësishme se si ti e deformon rezultatin e zgjedhjeve, mund të deformosh edhe mënyrë, ku di unë, po themi, demokratike duke i premtuar dikuj, diçka, duke bërë tratativa dhe, problemi është në qovë se partit dhe politike, sistemi politik dhe ligji do të pamunëson të deformimin e votës, edhe populli vetë nuk do kishte këtë tendencë për të korruptuar dhe normalisht nuk do kishte asë njerë se do të tentonin të korruptonin. Kjo është problemi. Që praktikisht, kjo lidhe dhe me natyrën e partive politike të pushtetit në Shqipëri. Si edhe jeta biologjike, edhe jeta politike është ciklike, vetëm se jeta politike është ciklin e ka më të shkurtër. Do të duhet ta kishte më të shkurtër. Jo, edhe ka, gjithsesi. Këtu duhen që të bashkohen ciklin biologjik me ciklin politik, gjë që është e pamundur dhe normalisht ka një, po themi, një njëri, ka 2-3 shanse për të realizuar 2-3 projekte për qytetarët, momentin që konsumohet, do duhet largohet. Tu nuk duhet largohet, pse nuk duhet largohet? Edhe sepse për shkak të smundjeve, një pjesë e mirë atyre që nuk duhet largohet nga pushteti kanë probleme, janë probleme mendore. Por edhe për shkak se duke u korruptuar në pushtet, nuk duan të alen pushtetin, sepse po të alen pushtetin, do të zbulot korupcioni. Dhe e kanë si... Në një mardën e gadit pa mundu për të lërguar. E kanë si kush mbietese që të ambajnë pushtetit pa funsisht, që të mos përfundojnë të gjykuar prej organeve drejtësisë apo prej qytetarëve. Kur të rikthehemi nga publiciteti, do kam pak shkëputje, do të vazhdoj me Fabianin ndoshta. Si shpjegohet që partitë politike janë të paafta që të frymëzojnë individ të ndershëm për të futur në radhët e tyre dhe për ta futur në jetën publike të vendit? Pas pak, rikthehemi. Po flasim për rrezikun e transformimit të demokracisë në Shqipëri në mafiokraci dhe në faktin se pse partitë politike janë të paafta të motivojnë individ të ndershëm që të angazhohen jetën publike. Fabian. Një nga aspektet e mafiokracisë është që vetë partitë politike funksionojnë si një grup mafios. Një nga diparet është që ka një mungesë transparentse, krijohet një grup elitar brenda partisë, e cila le themi mbështjell liderin dhe ata vetë brenda partisë janë të pandershëm. Dhe përdorin, le themi, metodat mafioze, dhe ne dim që dy janë kriteret, ose tre elementet për bërës të një strukturë mafioze, spari është fitimi, studi është besnikëria, dhe streti është heshtja, le themi, dhe besnikëria e verbër ndaj të parit.
Dhe në fund fare, e gjithë kjo lëvizje mafioze i ndihmon dhe shërben dhe fuqizon antarët e saj. Ndërkohë, pak a shumë të njëjtat metoda në një mafiokraci shikon strukturat e partive politike, të cilat krijojnë elitën e tyre dhe ata përdorin të njëjtat forma. Kemi mungesë transparencën fonde, kemi mungesë transparencën meritokraci, kemi mungesë transparencën mënyrën dhe arsyet pse zgjidhen X personat për përfaqësuar partinë politike. Shohim gjatë gjithë kohës, le të themi në vitet e fundit, që ata të cilët zgjidhen si kandidat për deputet janë njerëz që nuk kanë asnjë lidhje, le të themi, me vetë parlamentin, me ligjbërjen, pra profesionin, angazhimet. Është ajo që tha dhe zoti Shej, çfarë duhet një biznesmeni që të jetë parlamentu? Jo se kanë është pse s'duhet të jetë një biznesmen, ne sot kemi kandidatë për president biznesmen, por ajo duket si përjashtim nga rregulli. Në fakt, ata që përfaqësojnë parlamentin janë njerëz të cilët përgjithsi janë kanë një angazhim civil, kanë një angazhim, le të themi, dhe profesional, sepse biznesmeni presupozohet që të jetë njëri që të jetë i angazhuar me biznesin e tij. Por kur filloi në fakt etapa e asaj që do të quhet etapa më, pse unë kam ngritur si shqetësim, sepse mafiokracia ka bërë demokracinë të jetë e varur nga krimi organizuar. Sot partitë politike është pranuar dhe ka deklaratat deputetëve dhe kjo është ajo që ka qenë një nga indikatorët që mua më ka bërë të mendoj thellë që ne nuk mund të fitojmë ndryshe pa këto forma. Pra sot demokracia shqiptare është e varur nga format mafioze për të funksionuar. Dhe kjo ka bërë spari ka gjetur shoqërinë të papërgatitur, kemi shoqërinë dëshpërim, e cila ka humbur thjesht çdo anë motive, çdo lloj standardi dhe parimi dhe morali, sepse nuk ka këllë që të le të themi edhe financiare, ne kemi mungesë shtresës mesme, e cila është ajo që e mban le të themi debatin, kritikën, sepse ka dhe mundësi le të themi edhe financiare. Lloj motori i gjenerimit vlerave të shoqërisë. Mungesa e besimit shoqërisë ndaj shtetit. Kjo trashëgohet edhe nga e shkura komuniste, pra shoqëria jone ka parë gjithmonë shtetin si diçka që e vjedh dhe grabit e shpërdoron dhe ka parë familjen lidhet fare të ngushta, sa më ngushtë të jetë afër tyre, ai ka qenë shteti vërtet i shqiptarit. Menduam që me demokracinë kjo lloj, ky koncept i le të themi tribal i shtetit ndryshonte, por jo vetëm që nuk ndryshoi, por u sofistikua. Është sofistikuar dhe ka ardhur tani që ai forti, ai që ndihmon familjen dhe familja për shkak të një kompleksi dhe moral pranon që ato para droge, ai të cilit ai investon, angazhohet politikisht, ndihmon familjen, ndihmon më pas fisin dhe më pas atë qendrën e banuar dhe ata pastaj mbyllin gojen. Dhe këtu filloi para procesi shitjes votës. Duke parë që të gjithë shesin votën, të paktën fitojmë 50.000 lekë për një votë dhe këtu u rrit le themi pengesa, këtu ka qenë pengesa e parë, pra rritja e financiare e angazhimit politik. Sot njerëzit, dhe këtu futet, ka dhe një rol reklamat e shtrenjta, kapja dhe medias, tu ka dhe një rol media, sepse media bën një publicitet i cili duam apo s'duam, një publicitet që është shumë i shtrenjtë, që nuk lejon njerëzit cilët nuk kanë kapacitetet e duhura financiare. Kush i kishte ato kapacitete? Fillimisht krimi organizuar për të neutralizuar ndjekjen që i bëi ti, filloi investoi tek deputetë ndryshëm për të krijuar emrime. Më pas tha pse mos ta bëj vetë, duke qenë sepse ai pastroi parat, sepse bëri paktin me politikën që politika mos ta ndiqte. Këto para të cilët vinin nga droga dhe nga aktivitetet shumë fuqishme kriminale në përgjithësi jashtë vendit, u pastruan dhe këta përfunduan biznesmen. Atëherë pse ky person nuk do të ishte më i mirë se sa një deputet që ai investoi dje? Sot këta erdhën në parlament. Mbasi erdhën në parlament kërkuan ta shtrinë hegemoninë e tyre duke bërë emrime. Dhe disa nga përplaset vinin për emrime, të cilat janë bazë, janë dhe këto përplasje pastaj ushtrin dhe në ato që ne i quajmë shkrim, le të themi biznesmenët mafioz, sepse filloi problemi i leve ndërtimit, filloi problemi i emërimeve në për agjencitë lisbatuese dhe sot vërtet është shumë vështirë. Këto agjencitë lisbatuese nuk na kuptojnë të gjithë. Në polici, në arsim, në shëndetësi, në kudo ku mund shkeli prokurori, ai kontrollon licencën. Pra kjo është mafiokraci, ai kontrollon të drejtën e aksesit në biznes tashmë. Ai tani po kontrollon si thaa dhe Markun, nëse në Itali ata kanë arritur ta ruajnë magistraturën të pavarur, le të themi, nga krimi organizuar. Pra shteti, kjo ka qenë deri diku tek ne në 93-94. Nuk ka pranuar shteti që ta njifte mafjes si partner. E ka pasur armik. Ku çante mafja, çante, por ata e kishin armik. Tek ne ne jemi fazë akoma, prandaj me mafiokraci. Ata kanë kaluar tash në ligjbërje. Pra nëse dje kontrollonin atë terrenin e vogël, ai sot kontrollon ligje, jep licenca,
licenca për mineralet, licenca për turizmin, dhe debatin, fakt që duket i shitur sikur bëhet debat për zhvillimin ekonomik, apo për demokracinë, fakt është debat i cili kontrollohet nga disa don, të cilët kanë interesat sidomos në disa qytete, ku ka një aktivitet të zhvilluar të narkotikëve. Okej, se kishte afrimi diçka, nuk ka frikë politika apo një ai pjesa tjetër e shoqërisë mund t'i kthehet në bumerang kjo zgjidhje që ka bërë me mafian, po pastaj më e përgjigjen. Jo, ideja është vetëm thjesht për një lloj redaktimi miqësor. Nuk bëhet fjalë për gjithë politikanët janë një lloj, po themi gjysma e parlamentit edhe në rastin aktual nuk ka asgjë dorë. Janë deputet të cilët praktikisht nuk zotrojnë asgjë dhe nuk kanë asnjë lloj pushteti mbi politikat e emrimit. Bëhet fjalë vetëm për kategori besnikësh, e cila qarkullon gjithmonë. Dhe kjo bën më të vështirë sistemin, sepse nëse do ishin të gjithë pjesë e sistemit, do kishte reaksion publik. Por ka nga ata të cilët paraqesin po themi në modele ndryshe dhe njerëzit ende mbajnë shpresë gjërat në shohin, sepse ne kemi parë Rumania, Bullgaria kanë kaluar këtë fazë para 10 vitesh. Dhe me të njëjtat parti, me të njëjtit individ kanë arritur ta reformojnë, por dallimi është i thellë në Shqipërinë. E dini kush na qeverisë në Shqipëri? Kush ka dhënë më shumë leje ndërtimi? Domthon, të gjithë kandidatët që kanë dhënë më shumë leje ndërtimi kanë postën më të lartë në parti politike. Do thotë, nuk kemi modele të cilat ne i themi qytetarëve që kush ka bërë një gjë të mirë për shoqërinë, kush ka pasur një projekt, kush ka sjell diçka të mirë, një dobi publike etj etj. Por këtë model kemi dhe këtë kemi edhe njëtin publike. Ne i themi fëmijëve se ai që ka makinë luksoze, që pushon në shteti, që mbush shërbisat e modës, që del ku në ekran tregon femirin, kujtime etj etj. Ky është modeli politikanit. Dhe nëse ne marrim konfliktet kryesore që kanë ndodhur në Shqipëri për fshirjen e 20 janarit, për çfarë ka ndodhur? Vetëm në rastet kur kësaj elite të vogël korruptuese janë prishur pazarat me dyshyre. Sepse tradicionalisht ne pas marrveshje me dyshyre. Marrveshje që ti vjen pushtet, nuk më prek mua dhe unë nuk atakoj ty. Dhe po shikoni pjesën më korruptuare politikës, nuk është përballë asnjëherë me drejtësinë, as formalisht me drejtësinë. Sepse kanë krijuar një lloj kompromisi me dyshyre. Ditën që ky kompromis do prishet, ai do jetë dita e parë e shpresës që në Shqipëri do ndodhë diçka. Dhe pse mund prishet ky kompromis? Po nuk prishet sepse nëse janë në presion ose kanë kërkesë. Sepse ka ndodhur shumë në vitet e para, viteve 90 kishim biznesmen majtë që financonin majtën dhe pasaj të tjerë që financonin djathtën. Kurse tani kemi të njëjtit individ që financon dy para. Në momentin që njëri prej tyre do nuk do bjerë dakord me pagesën në nivelin e dur, a di do ketë prishjen e parë. Gjë që ka ndodhur në vendet e tjera. Kurse praktika tjetër është kaq e thjeshtë. Ne i shkojmë qytetarin me policë themi s'ke paguar faturën dhe arrestojmë. Partitë me kushtetut duhet deklarojnë burimin e financimit dhe nuk i deklarojnë kurrë. Dhe janë shkelcët më të mëdha të ligjit dhe asnjëherë financimi elektoral nuk bëhet publike. Dhe është po themi pastrimi më i madh i parave që ndodh në Shqipëri. Dhe gjërsa kjo nuk ndodh në nivelet e larta drejtuese, qytetari thotë, kur ata lart janë paprekshëm, un kam gjithmonë jam në mshirën e atyre që janë lart dhe prandaj detyrohet për të qenë po themi viktimës këtij lloj sistemi që ata kanë krijuar. Zëshej, pse individ të ndershëm le të themi nuk afrohen tek partitë politike dhe e ka marrë përsipër situatën kjo kategori e inkriminuar. Nuk është se nuk afrohen, njerëzit vinë afrohen partitë shpeshherë janë të mbushur me tre lloj kategorisë të mund të shqip. Po e shpjegojnë në mënyrën time, ëh? Po po. Me ashtu e duam. Me kupton me arrivistët, me karrieristët edhe me pragmatistët. Thotë. Tash sa herë që bëhen zgjedhje afrohen shumë nga këto kategoritë, domethënë. Edhe në këtë mes, domethënë njëri i kokë ishte edhe i kategoritë të katërt, që është specie që duke, ishin dhe idealistë. Me vëtë që idealistë nuk ka më. Me disë tyre tre kategorive tjera që kanë betë në këtë mes, do të quajmë për të mirë, do të quajmë pragmatistët. Që dhe me thonë, në shkëmbim të një karriere, do të afrojnë edhe një punë, një kompensim. Që jo do mos doshmërisht, është pa tjetër si të thushë e korruptushë. Pjesa tjetër që afrojnë, kuptohet, që afrojnë për karrierë, ka që bëjnë, ka që nuk bëjnë dhe largohen. Ka arrivis që rrinë atje, për hirë të asajt pa karriere që bëjnë. Dhe një ndodhë gjithmonë këshu, unë i kam thonë shpesher këti grupit tonë, që i ka qenë, po e zemi, qëndrës dhja, 2-3 herë janë sa ju këshu struktura, si që thotë kjo zotria sot e Jori Linda, se këshu njeri i konga krau tjetër, kishë jo kopi, jo. Fak, po të mas 10 vjetëve, po i marë këto njerës që kanë qenë, po i marë me emrat gjithë. Se shi, së është detyra ime me i marë me emra, është detyra këtu në këtu, po unë po them që asë një nuk del nga këto tre kategori që i përmënda. Nga idealistët u largun dhe unë bëllë kjo të rrë këtyra. Kanë të pru këto tre tjera, edhe po të shofë është ti, kanë gjithë strem brënda politikës.
edhe mbrënda administratës publike. Ato që ishin më pragmatisë, bën punën më të mirë. Morën nga i licencë ka shteti, edhe u largun, hapën e shkollën e i punë tjetër. Por i pjesa tjetër është njitë si arrivistat vegjil në administratë dhe në i nivel të saktumë, se ka gjithë nivel. Për te i kse analizë, dhe ishe me gjimë pyte, pse sa afrohen të ndershmin? Ose politika, pse partit nuk i fitin do të drejt vetës tjene? Ja, po të themë të, se politika, fatkesisht, nuk është në një zanat shu, si të thush idealizmi, që të të. Është një garë permanent, një garë shumë e ashtë, shpeshere bërë dhe me mjetë, dhe me thënë, jo shumë ortodoxë, jo shumë pastër, politika. Dhe mbrënda kësaj loj lufte, jo të gjithë këto që janë të ndeshë, mund të rezistojnë. Dhe pse i marrin shefat ato që janë më thipër, sepse këmë faktë që nuk kanë i cilësish. Këj thot po, qofë se ne do të ndajmë, si të thush këtë qishën, edhe këj mund thot, ore, për pëshë do të marrin vetëm ti, ne jemi 4 vetë këtu. Ditën që këj zotria thot që ne jemi 4 vetë këtu, dhe nuk thot mere shefa që ty të tako, e për që më duhet këj? Një, vëllaj, nuk duhet. Maroj këpo. Këj zduhet, sepse këj në vend që tjetë burimi kësa që për ndërtoj unë i pushtetit, absolut, i mundësive për tje mund i pare për të akaparru shumis në këtyre gjërëve, kjo është një bezdi, kjo është një nga të restar i vockull. Atëhere, puna më e mirë që do të bëjmë, është që të alargojmë këtë dhe të di, një njëri që do të pomërë zotri. Absolutisht i ke drejtë. Dhe në fakt, mas 20 vjetëve këtu kemi përfundu. Dhe kjo është trishtimi më i madhe. Që kjo piramida partijake në shumis në rasve nuk ka shumë pak burra që thonë, ore, zotrim, duke se po ja futkot. Duke se po bëjmë sa pun që shkojnë kundër halit shqiptarve. Shkam të gjuhën nga këto, ja. Ja një, po thot aji, aji pëse blushi po e zi. Pëse quet një fenomen? Por te atyre që thot, që disa janë broqë kula në fare, këto. Po sepse merë kurajën të dali kundër ati që është shumicë, kundër ati që ka pushtetin, dhe të mjafto vetëm kjo, për të dhënë një loj noblese politike, Për te e sa që thotë, shumica nuk e kuptojnë se që po thotë. Bile sa to i thotë ekonomikisht për mu janë nuk që ndrojnë farë. Por ama, ky ka marë kurajo që ti dali sistemit kundër. Ky është antisistem, antikonformist. Kuptojnë, ja. A i ka gjithë drejta, absolutisht jo. Kuptojnë. Por ky në këtë moment afron një vlerë që pjesat jetës e afro. Këtë kemi bërë shpesherë në periullat ndryshme dhe tjerë, ne kuptojnë, pakërënsika. Mirë për në fakt, qërë ka ndodhë gjatë të tyri 20 vjetëve? Kush ka kundrështuar, kush ka pas kurajën, është në periferi të sistemi. Nuk e pranohë sistemi, se kjo është bë sistema, prandaj është rrezikshme. Nuk e pranohë. Ai i cili akomodohet me sistemi, konformohet me sistemin, ai ngjitet lart. Deri sa sistemi, për hirë të rastësive, të rrethanave të caktuara, për hirë se ky është e keqja më e vogël të njëjtë më e fare. Edhe kjo është harta jonë politike e këtyre 25 vjetë. Unë për te i kësajt, duke u bërë dhe me i farë moshe, nuk jam ka që të rishtumër. Sa do që kjo, duke të kjo panel që ku po vajtojmë demokracinë shqiptare, nuk jam shumë i të rishtumër. E di pëse, po shqipjo shumë e rejme, demokracinë, 25 vjetë. Ka qenë dhe për munga qenë dhe premature. Që pun ka demokracia në një fshatë vogëlë si Shqipëria? Demokracia është produkt urban mërë. Ka lenë në athin e vjetër, 3.000 vjetë për para. Ne deshëm e anjit maleve kodrave, për hirë dëshirës një kishme. Mi për të rrenin fakt s'ka qenë shumë demokrati, me thëndërë. Që një kjo është një procesi jatë, dhe takoj. Po qëfar, gjdo generate i tako me bo luft në vetë. Që ofse ne do të rëdzojme, nën trysnin e këtyre zotrive që janë nuk ka e tavolin, apo ka tavolina ka krau tjetë, sigurisht Ditë të Shqipërisë do t'jetë gjithë një më të vrejtura. Dhe jesë zë dali djeli kur tu. Por që unë, gjykoj të me thënë që ne në tako me bë këtë rezistencë që bëjë, o shumë pak. Por unë nuk jam pashpresë, sepse në fundit ne jemi një identitet ka që vogël, sa që ne do t'a marrë edhe presjoni i huaj për para. Nuk mund të ndryshojmë rrëllën. Do të shojmë që do të finalizohet me reformën drejtësi. Ne jemi një pru që do shkojmë lumë. Nuk mund të ndalojmë ne atë që është historia, trend historit. Edhe disa këshu personajët vogla këtu që mendojnë që bënë qëndrën e botës, do të bje një ditë. Jo, dhe kur të jam po me qëfar qëmimi do të bje dhe kur? Unë kam qenë dhe gjukoj që roli jonë si politika qenë kjo. Dhe duhet jetë kjo dhe kjo duhet ishe bje.
që ne ta marrim këtë popull relativisht prapambet nga këto, dhe ta tërheqim në mënyrë të logjikshme drejt një situate më demokratike, më europiane, drejt një shoqërie më evolutive, kuptoni, drejt një ekonomie që prodhon më shumë edhe me rregulla më shumë. Kjo është detyra jonë, jo se nga urdhrat tona, me projektet tona, e gjithë shoqëria shqiptare do të transformohet e do bëhet Evropë. Këtë e kam humbë shpresën. Jo, e kuptoj, për një herë jo, po në këto 25 vjet pak kishim ndërtuar shinat e duhura demokracisë. Mos ishim në këtë situatë ku jemi sot. Them që kemi humbë kohë. Shumë. Ku jemi në raport me rajonin, ku jemi me vendet e tjera ish-komuniste? Ja do t'ju them. Kemi asnjë tregus në favor. Shiko. Do t'ju them një batutë që më ka ndodhur 25 vjet para. Erdhi një poet rus i famshëm për kohën, Jevtushenko. Edhe nuk e di pse e prun atëherë, ishte ministri i punës, e ta takoj dhe unë, nuk ashtu, me gjithë kishe lexuar në i vjesh më tepër. Edhe më thot mu, dhe më thonë e pa që kishe një loj mungese entuziasmi unë, për këto, e që i thosh që janë, është e vështirë Shqipëria, është e zorë, që ka dhe atjera, se a që ishe unë atë, 35 vjesë. Tha Shqipëria, tha, që i ka tardën e ka dritë për para, se. Ne në Rusi, tha, Rusia është një tren i vjetër, tha, i rënum, tha, i ndryshkur, tha. Edhe për të ndalu, tha, do duhet shumë kohë, tha. Imaginohë, tha, ta këthejmë, tha, ta ndryshojmë, atë si rrjedhën e Rusis, atë këti treni, tha, që i ka marrë inerci drejtë keqës. Dresa Shqipëria e sa një bicikletë, e këthejmë shumë, tha, pri herë, pap, bicikletë. Mi për 25 vjetë se bicikletës tonë, o jo që puë rota, o jo putë timoni, o ka ngellë pashalë, këptoti, edhe ne jemi prapë bi një bicikletës, këptoti. Unë themë, ma e rëndësishme ka qenë timoni në këtë moment, sa jo këthesa meret me timon. Jo, ne këthesa kemi marë, po kemi marë në të gabuarat kam përshkëtë. Por me gjithët e që ta mbyllë këtë. Unë kam akoma shpresë, kam besim, sepse kjo është akoma një vëndiri të para punës. E dyta jemi mes Europës, na i pëlqen e si pëlqen tyre zotrive tonë, që këto do të mërshin të qëshim në i cepë Afrikës, anë i vilët më gullaj. Jemi në mes Europës, sa do do të ketë një efekt pozitiv. Pra ndaj unë e që i proces në integrimit, të afrimit më Europë, futis në Europë. Jo thjesht si një ëndër këshu, që të thushë e për gjithë shmë një dëshmëri. Po jo më si domës dëshmëri që institucionet shqiptare fillojnë të jenë më të pavarë, që integrimi më atyre të integrojme me gjitha ato që puna, me policit, me prokurorët e tyre, me gjykatësit, me pedagogët e tyre, me të gjitha ato që bëhet në Europë, afërsisht o gjithë një, dhe unë gjykoj që dalë nga dalë, duke në marrë dhe ato i qikë për dore, do më rrimë, sigurisht jo këtë Danimarka i këtë Zvicra, po këtë komshit tonë të Balkanit. Dalë nga dalë, kështë diçka që parë? Nuk jam ka një ndërhyrje, në fakt për atë që tha Dashi për karrierën, ne kemi një rast konkret, kemi një ministrë në kabinetin aktual që vitin e parë, sa që kjo ministrë kërkon të diçka dhe i thoni ministra nuk bëhet, a i ngrinë të dorën, thonë nga gjithmonë ka një zidhje, po nuk e dini ju, dhe i propozot të zidhjen. Dhe duke bërë me këte mekanizëm, arritit bëhet, dhe sot është njërë, praktikisht njërë ju më rëndësishëm ka di në kabinet qeveritarë. Kështu që kjo është mekanizmi karrierës Shqipëri. Qëndro pranë liderit, momentin e caktuar, vendin e caktuar dhe thuj çfarë dëshiron dëgjoj lideri. Në kjo është sistemi anti-vlerë që ne kemi kryuar që vazhdojnë tjetë Shqipëri. Kurse në lidhje me këtë përthejnë perspektiven, sepse kaluam, ideja është vërtet që 25 vjetë, përthejmë, është pak për një shtetë e tjere tjere, për problemi madhë ju njërë se pas 25 vjetë nuk kemi absolutisht asë një institucion garancia. Do në jemi gjithë monë në pikën zero dhe kemi potencial për të kryuar krizë për 5 minuta për gjenë më të vogël. Ne në avritin e ndë njërëzi në rrugë. Vende njëzë nazinë mitin që partjake, dhe ende po foli një i kunder, jënë gati të ngrijet turma për ta linquar. Dhe kjo është këtë rikëthim në vitin 90, qëfar në dalon nga vitin 90? Në atë ko këshim rini, sot nuk kemi rini, është larguar nga Shqipëria. Në atë ko këshim shpresë që gjerat në shojnë, sot s'ka shpresë që gjerat në shojnë. Në atë ko ishim gjithë të varëfër, dhe shë sak dhe po mësonim demokracin, sot jemi të kurzuar nga këta njërës që janë kanë krijuar burime financiare palishme dhe kanë blokuar sistemin dhe të embajnë sistemin nga larë që embajnë njërës në mëtërësi. Kështu që nuk jemi një pozita krejtë kundër ta me atë për ju. Edhe në raport me faktorin nërkomtarë, nëse në vitet 90 faktorin nërkomtarë kërkon të liri dhe demokraci të këne, sot kërkon të shka tjetër, kërkon partneritet dhe a i që quet stabilitet dhe thot qeveris edhe pak me shkelje në Shqipëri, ama t'jesh partneri imi kur unë kam nevoj. Dhe kjo është devijim shumë i mal nga e është farë
presin qytetarët dhe ndonjëherë çfarë kemi krijuar mite për Europën. Mirë, por nuk e kanë fajin ndërkombëtarët. Jo se kanë, janë. Se ne kemi pasur konkret punën e tyre. Sepse ata kanë interesat e tyre. Nuk duhet stabiliteti përpara demokracisë. Ata shumë para se çdo vend tjetër i Europës tendohet për frymë në ndihmën që ka dhënë Shqipërisë. Dhe ku kanë shkuar? Shikoni gjëjnë e Lalzit. Atje janë para tona. Mark. Për këtë problemin e perspektivës edhe të luftës ndaj korrupsionit. Sa më shumë problemi është që ne jemi tash në një fazë, pak më mendoj unë me perceptimin që kam, ndoshta ku korrupsioni është shtrirë në të gjitha nivelet dhe ka prekur të gjitha institucionet e shoqërisë. Dhe sa më shumë shtrihet një smundje shoqërore përparon, aq më pak imunitet ka shoqëria dhe aq më vështirë është për të bërë rezistencë ndaj kësaj dukurie. Dhe cili është problemi këtu që duke qenë i shtrirë në gjitha nivelet dhe qoftë horizontalisht, qoftë vertikalisht, problemi është kush do ta bëjë këtë lëvizje? Do bëjnë formacionet politike? Kanë interes, edhe as nuk kanë as mundësinë nuk se ata bëjnë se janë vetë, nuk janë pasoj, janë shkak i korrupsionit. Kush do ta bëjnë? Shoqëria civile? Intelektualët, shoqëria civile? Shoqëria civile? Shoqëria civile është bërë tash aneks i institucioneve të korrupsionit. Qeverisë, a keni shikon ai lëvizje në shoqatë që del kundër qeverisë sot? Nuk del. Ka disa, po nuk kanë pushtet, nuk kanë mundësi, nuk kanë mekanizëm. Kush? Po ka, përfshi dhe këta që po protestojnë. Këta janë qytetarë që paragojnë, akoma s'janë konsoliduar si strukturë, dhe paragojnë janë qytetarë... Falë shëqis civile, bota mërveçanon Shqipëri. Janë qytetarë që paragojnë, sepse shëqiria civile në pjesën të madhe është korruptuar. Është lidhur me fonde, është lidhur me fonde, me interesa financiare, me interesa politike, me qeverinë. Dhe jo vetë me këtë qeverinë. Me qeveritë. Me qeverit, ashtë të shkon. Kush dhe bëjë? Media? Media është prapë, është varë pëse se sistemi i medjave në Shqipëri, për shkak të fakte që është një tregi vogël, për shkak të asaj konfliktit pronësisë që egziston media shqiptare, pra ku pronarët që kanë pronësi në mediat e në aktivitetet tjera ekonomike kanë dhe pronësi në medjave, për shkak të shumë faktorëve, nuk mund ta bëjnë të luftë. Ndoshta media është sektori më i pak korruptuar në fakt i shoqërisë, por nuk mund ta bëjë sepse që të bëhet ndryshimi duhet leva e Arkimedit, duhet edhe pika. Dakor, pika qenken ndërkombëtar. Po duhet leva, se nuk ke me çfarë të lëvizësh. Do duhet një lëvizje shoqërore, do duhet pra, unë mendoj, nuk jam pesimist, sepse mendoj që gjithë asnjëherë nuk mundet që, po themi, një e keqe shoqërore të zgjasë pa fundësisht. Edhe kur duket nazizmi, për shkak të ose komunizmi që dukeshin që do ishin të përjetshëm, prapë, erdhi një moment që kishin fundin e tyre. Problemi është, sot ne duhet diskutojmë për, po themi, se si duhet fillu... Të mekanizmat e si mund ngrihen kundër... Se si duhet demontohet. Dhe... Për shkakun, unë jam pesimist shumë për reformën e drejtësisë. Përse se bëhet shumë propagandë dhe... Se e pesimist? Sepse unë mendoj që korrupsioni në sistemin e drejtësisë nuk ka ekzistu për shkak se nuk ekziston ligji. Do zënë sot këtë ligj, do jetë pak më mirë se ligji i parë, se ndosha pak më i keqë, nuk i dihet, por nuk është problemi mungesë ligjit. Ligjit të ekzistojnë. Dhe janë egzaksisht në emi imitus të ligjeve që bëjnë tjertë. Dhe ne i kanë bërë dhe këto, në faktë si shpo bëjnë dhe këtë reformës, edhe në fund të këta kemi lëndër këtyre. Nuk është se ne kemi traditë, por problemi është, ja do bëhet reforma në drejtësi. Gjykatësit që do jenë aty, do hiqen disa të korruptu. Mi qëfar kriterisht do zidhen tjertë e para, dhe a nuk do jetë po njëti sistem që do t'i korruptoj dhe ata? Shpresa është që jo. Që nuk do të... Nuk do jenë të njëjtët që do të korruptojnë sërish? Absolutisht, ndryshojë sa dushat e ligjin për ligjin e drejtësisë, në qëse ti nuk ndryshojnë strukturën politike, në qëse nuk ka grupe... Po, se kjo është pytje shumë mirë dhe e kam pas shpesherë dhe e kam në debatët që bëjë. Kush do të ndryshojë strukturën politike? Popullë e thamë nuk e ndryshojnë do të se ka mundësit. Mund këtë levizë. Vetë politika s'ka interes, kush do të ndryshojë? Se ne doli, dukësh në 89-ën, dukësh si kur sistemi politik italian do vazhdojnë të pa fësishë ashtu. Por u rëzu, u gjetë një, dhe ishte sistemi i drejtësisë e bëri.
Po nuk e ke në Shqipëri pra. Këtë mekanizëm, këtë garanci nuk e ke. Do të dalë një mekanizëm. Do të dalë ndërkombëtar. Ajo që thotë Dashi që do ketë. E bëri Rumania, po vuri një prokurore që. Jo, e bëri Rumania me këtë mekanizëm, çish kemi ne me eksperimentin e reformës drejtësi. Reforma e drejtësi në vetvete, nëse i lehet palë shqiptare, praktikisht do kthehet në shpërblim për ata që janë marrë me këtë punë. Por edhe vullnet politik. Nëse i lehet një lloj ndahet përgjegjësia, sidomos i lehet ajo që quhet vjetë përgjegjshme të huajve. Fatkesisht, ata janë potenciali vetëm dhe shpresa e vetëm që mund t'i imponojnë diçka. Pra vetëm drejtësia është një mekanizëm që mund ta shkaktojë këtë. Absolutisht, dhe roli tuajve i vetës tek drejtësia. Nëse do jetë procesi i lënë përgjysëm që tani bëjeni ju, do përfundojë të gjitha gjërat e tjera. Ose një lëvizje shoqërore politike që prish. Është e mundur lëvizje shoqërore politike? Po mendoj që edhe nëse është e mundur dikur do shpërthejë, do vinë një moment ku që të arrij pika e ngopjes që do shpërthejë. Kam publicitet, rikthehemi një herë më pas. Një ndër indikatorët e deficitit demokratik në shoqëritë ish-komuniste është niveli shumë i lartë i kriminalizimit politikës dhe raporti i ish-drejtë, Fabian, midis shtetit ligjor dhe krimit të organizuar. Si ka ecur Shqipëria këtë vit fundit në këto tregus? Do thosha që do ta merra, kam idenë që shumë interesante të marrim trendin. Pse ne jemi të shqetësuar dhe pse themi që diskutojmë tezën apo shkojmë drejt një kontrolli informal politikës shqiptare. Ne kemi indikator qeverisës më negativ se sa viti 2006. Krasuar me vetë Shqipërinë tua, me vetë vendin tua. Vetë Shqipëria. Ku janë këto indikatorë përkisuar? Ko, le të themi, kemi qeverisjen qendrore, ka qenë indikatori ka qenë 4, kemi vajtur 4.5. 4.50 2015-ën. Indikator që është ka goxha përkesim është qeverisja lokale. Kush ka për llogaritur këto indikatorë? Kjo është Freedom House-it. A Freedom House, okay. Pra National in Transit. Nga 2.75 ka vajtur në 3.5. Pikëzimi, le të themi, standardi i demokracisë ka qenë 3.79, kemi vajtur në 4.14. Pra këto janë trende përkeqësuese. Ka një pra në po të marrim 10 vjeçarin ne kemi përkeqësi. Shpjegoj këtë se po jep shifra. Duke më të larta mund të mendoj që janë më mirë. 14, do të thotë sa më i lartë është përkeqësimi, përkeqësor. Do shpjegoj. Pra, sa më lart shifra, aq më e përkeqësuar është situata. Dhe në rajon, si Kosova dhe Shqipëria, kanë standarde deri diku nga më të ulta, krahasuar le të themi Serbia që vërisin qendrore ka pika barazhin më të mirë se sa Shqipëria. Ne jemi deri diku me Malin e Zi, ndërkohë Kosova është dhe më keq se ne. Pra në këtë kontekst do të thosha që trendi është shqetësues. Dhe fakti që ne e diskutojmë është pikrisht sepse po shkojmë me regres deri diku edhe më të keq se para 10 vjetëve. Ndërkohë pyetja që shtruat është që ku matet le themi indikatori, një nga indikatorët kryesorë që kanë disa dhëna që ke përmendur edhe në studim, që janë krahasuar me Serbinë dhe Kroacinë për shembull, zbatimi i ligjit. Te zbatimi i ligjit. Pra është matja e demokracisë në letër shqiptare dhe demokracisë e cila praktikohet. Ne këto pra zbatimi i ligjit, pra ligjet në letër. Kjo ka qenë është debati i madh tek ne. Kemi ligjet mira, po nuk i zbatojmë. Zbatimi i ligjit dhe dalim tek ajo që shqetësimi dhe skepticizmi që kanë shumë sot është çfarë do të bëjë le të themi reforma gjyqësore. Do të cilë një mrekulli apo jo. Në përgjithësi, nëse do të referoheshim modelit italian dhe unë nuk shpresoj që mos shkojmë drejt modelit italian. Modeli italian është tipik ku deri diku ka një drejtësi funksionale, por e cila nuk ka arritur që ta çrrënjosë le të themi korrupsionin dhe krimin organizuar dhe ka gjetur një status quo ku veriu sigurisht është më i ruajtur, më i mbrojtur dhe ai është le të themi lokomotiva e gjithë ekonomisë italiane deri diku ndikon dhe në balancimin e politikës dhe demokracisë në atë vend. Kurse Shqipëria nuk e ka këtë luks. Duke pasur këtë model, fatkesisht ne kemi marrë Italinë shumë shpesh, e marrim model politik, model edhe në ligjbërje, shumë ligje i kopjojmë nga Italia në mënyrë më të keqe. Edhe formulari u mor më duket formulari dekriminalizimit? Mor nga pala amerikane, një kombinim, pala amerikane me italian. Pra shartim pak më keq akoma. Dhe shqetësimi që kam unë, e mbroj pa diskutim që është i nevojshëm reforma në drejtësi, por ashtu si thënë dhe Marku, nuk mund të ketë reformë, nuk mund të jetë eficiente reforma nëse reformohet vetëm një nga fuqitë e pavarura, pra pushtetet e pavarura. Nuk mund të kuptohet që të kemi një gjyqësor apo prokurori funksionale nëse ligjbërja është e korruptuar, nëse demokracia në vetvete, zgjedhjet janë të korruptuar. Pra sepse kështu do të krijohet një konflikt dhe pastaj
ato, le themi, grupime cilat janë ekzistuese, do të gjenë format e tjera për ta sofistikuar, le themi, demokracinë façat që kemi ne. Për shembull, zgjedhjet e fundit lokale, ne pam që karakterizoheshin nga një qetësi, u konsideruan zgjedhjet qeta, po në fakt për mendimin tim kanë qenë paqë korruptuara vetëm se korrupsioni këtu ishte i sofistikuar. Dhe këtë e pam më një herë nga ato ndodhi që na ndodhin në parlament, me një na plasën disa skandale, bile ishin edhe më skandale dolën edhe më përpara kur u than që ka dhe shohim kryetar bashkisë cilët janë me 3 mandate, pa çka që situata është e njëjtë ekonomike, infrastruktura nuk është se kanë një përmirësim të dukshëm, dhe këtë kontekst pra reforma në drejtësi, nëse nuk do të shoqërohet me një riorganizim të vetë partive politike, të një frymarrje, dhe ky është vërtet diskutim i vështirë, sepse shiko, vendet tranzicioni politik janë gati dhe kazus belli, Shqipëria ka karakteristikat e veta me Ukrainën, që i cili për mendimin tim është marrë gabimisht si shembull për të krahasuar, le të themi, si është luftuar korrupsioni gjyqësor në Ukrainë apo si është atje me Shqipërinë. Ne kemi karakteristikat tona dhe duhet gjejmë mjetet, duhet jemi, le të themi, original në zgjidhjen e kësaj problematike. Mendoj një nga elementet kryesor, shpresa të paktën është në shpresën në le të themi vokalin e njerëzve publik, duhet të dhënë patjetër hapësirë për të qenë sa më kritik. Dhe së dyti, ka një frymë të re të grupimeve cilat janë në fakt të orientuara më tepër në kauza sociale dhe jo kauza politike. Sepse shoqëria nuk ka më besim. Janë demotivuara nga politika, këto janë dhe më të prekshme. Janë më komode ke sociale. Pra janë më të prekshme dhe i prek të gjithë pa dallim politik. Momenti që futesh kauzë politik, për një herë ti kategorizohesh, për një herë ti quhesh i kësaj force ke një agent tënd dhe ti je një soj sekta. Po të këto dhe një njeri që nuk ka interesa për të bërë pjesë pis në politik nuk rri aty. Por dhe kjo është problematikën vetë vete. Dhe kjo është problematikën. Pra nëse nuk kemi më shpresë në angazhimin një format të ri politika për nga angazhime ose versionet të reja ose dalje të reja të grupimeve, le të themi, qytetare cilët janë oponente e politikës, por me një tonus politik, dhe ky do të jetë problem. Pra, nëse do dalim vetëm për pyllin, do dalim vetëm për plerat, në fund fare ato janë pasoja, nuk janë zgjidhje. Mark, shi diçka vetë. Ço, si mund të ketë për shembull sukses reforma në drejtësi, kur për shembull po marr mënyrën se si vetë kryeministri u referohet akuzave që bën për korrupsion ndaj zyrtarëve të tij. Në momentin që bëhet një akuzë për korrupsion apo për kriminalizim të po themi deputetëve apo qeverisë tij, ai thotë nuk është vërtet, mediat mashtrojnë, gjithë janë mashtruës, gjithë hedhin balë dhe tjere tjere. Në një vend normal që ekziston koncepti elementar, po themi në politikë për drejtsinë, se cili çdo politikan thotë edhe për kundërshtarët e vetë politikë, më ka bërë për shumë përshtypje që në gjithë akuzat që bëhen edhe ndaj kundërshtarëve politikë, thonë leta vendosë sistemi drejtsisë. Edhe për akuzat që bëhen ndaj vetë politikanëve. Dhe politikanët e lartë. Këtu është për një drejtësi tërësisht korruptuar. Unë kam ndjek për shembull akuzat që janë bërë ndaj Jacques Chiracut, ndaj Sarkozis, ndaj Andreotit, ndaj Berlusconit. Berlusconi është tjetër pak se e sulmon është prej jashtim. Po në përgjithësi ata thonë në momentin që bën një akuzë, unë mendoj që fjalën ta thotë. Ta marr drejtësia, po në Shqipëri ka një veçantia marr drejtësia. Ka qenë e përdorur, po atëherë do të kapo nga inkriminuar. Atëherë si mund perceptimi për korrupsion është shumë i lartë. Po si mund t'i krijosh premisa ti kur ti vet nuk e ke si institucion besimin. Nuk ke si institucion, nuk e ke vet besimin tek drejtësia. Pra ti je kryeministër dhe thuaj vërteta është kjo që them unë, faktet janë këto që them unë, të gjithë janë shpifës dhe ka në mënyrë sistematike 2 vjet, 3 vjet që shan mediat. A ka kryeministër në botë që sulmon mediat për shkak se bëjnë akuza? Do thotë që ai nuk e ka shqetësimin tek drejtësia. Do që drejtësia normalisht pa dhe fajtor kundërshtarët e vetë politikë, por nuk në thelbi është, ti duhet ta kesh qëtësim kryeministri, kryetari opozitës, gjithë aktorët e rëndësishëm politikë, duhet ta kenë në kulturën e tyre politike sensin e drejtësisë dhe ekzistencën e drejtësisë, qoftë edhe kur drejtësia nuk të jep të drejtë. Fabian, të që diçka të shkurtër. Dhe në këtu, ti ke raste, për shumë, ke raste që janë publiku mashtrime shumë të hapër, shumë të qarta. Ministri i rendi që kishte që mashtroj me një makinë. Ku diun? Ishte apo si ishte rasti, për drejtësia nuk u mor fare me këtë.
kemë 10 herë. Ministri deklaroi që jam i hapur të tohem, se ç'bën pastaj prokuroria? Po mund edhe Al Capone deklaron se jam i hapur të arrestohem dhe të shkoj para drejtësisë, por kërsonte gjykatësit dhe nuk shkonin ta arrestonin. Edhe gjithë mafiozët në Itali ashtu deklarojnë. Jemi gatshëm dalim para drejtësisë. Por problemi është a shkon drejtësia tek ata, a i nxit ai nxisin aktorët politik që në momentin që del një rast. Drejtësia mos jetë e intimiduar që shkoj tek ta. Po absolutisht. Po ti ke ti ke me 10 akuza që janë bërë ministrit të shëndetësisë. Nuk e di është apo s'është. Ai është në prokurori e sigurt. Jo, në fakt, në fakt ka një bilans për ta ndihmuar Markun. Jo, pra nuk ka, nuk ka në 2 vitet e fundit. Unë nuk e di. 7 procese gjyqësore ku ministrat kanë të tjerët. Unë as si ministër s'ka shku pranë. Unë personalisht deri në momentin që është akuzë, unë i qëndroj asaj që është akuzë, nuk e di është apo s'është i korruptuar. Në kuptimin që ti pret ato drejtësi. Jo, po e kam edhe e kam vetë në atë kulturën time që derisa të vërtetohet unë kam shumë vështirë që ta. A ke besim që kjo drejtësi që kemi mund ta vërtetoj këtë? Absolutisht nuk ka. Ke besim? Un kam besim nëse lejo drejtësia që të hetoj. Për shkak të thjesht, do thonë po plasën formular, po ti ke qysh nga 2001-shi që plason formularët e pasurisë. Pse e vështirë është? Ti ke politikan që ka 20 vjet ose funksionar publik që kanë vetëm një punë, vetëm që ku u dihet rroga. Ndërkohë që kanë një pasuri që s'u korespondon atyre të ardhurave. Është shumë e thjeshtë, shko, merr formularin, verifikoj pasurinë, konfiskoj pasurinë, futen në burg, është gjë më thjeshtë. Fabian, frika me reformën drejtësie është sepse para po të shikosh retorikën e politikanëve, është drejtuar gjatë gjithë kohës dhe ka drejt Marku, ku për çdo gjë fajn në shtetin shqiptar, demokracinë shqiptare, por në situatën që kemi kanë gjyqtarë të korruptuar dhe prokurorë të korruptuar. Dhe kjo është kthyera Libia. Që nuk kanë vënë emra për ata që kanë abuzuar me fondet publike, për ata që kanë kryer krime. Po këta që abuzuan me fondet publike. Janë amnistuar të gjithë duke u veçuar të gjithë në fshirë. Ata që abuzuan me fondet publike, kush e emëroi? Pra, sepse ne merremi me pjesën fundore. Jo, nuk i ndëshkoi drejtësia. Ja, pra ta serojmë. Pra, ne merremi, mos harrojmë që drejtësia vepron në pjesën fundore të procesit. Filtri kryesor janë partitë politike, janë qeveritë të cilët emërojnë personat e korruptuar. Apo jo? Më pas vepron gjyqësori, i cili pastaj ka një shkallë për të ruajtur të drejtat e njerëzit, shumë procedurale, të sofistikuar për të pasur për të mos krijuar, pa mund, domethënë le të themi, të hapim hapësira për abuzime me pushtetin. Dhe po të shohim me gjithë klasa politike, këta janë gjyqtarët e korruptuar, këta kanë bërë të gjithë gjëmën në Shqipëri, që në fakt ata janë padyshim një pjesë e problemit, por janë pjesa fundore. Dhe ky është problemi që më pas, ajo që pak të mund kam personalisht në shqetësim, është që mbasi të goditën disa gjyqtarë, le të themi tani korrupsioni ose shteti u vendos, korrupsioni u zhduk. Jo, aty sapo ka filluar me drejtësinë, me reformën e drejtësisë, sapo ka filluar lufta ndaj korrupsionit dhe nuk ka mbaruar. Unë kam frikë, apo shqetësimi i shumë prej neve është që me të filluar kjo reformë do themi që mbaroi çështja e korrupsionit. Është vetëm fillimi i punës. Sepse ashtu është retorika politike. Këta janë problemi, këta e kanë sjellë problemin. Atë apo edhe një shembull pse nuk kam besim te kjo. Sepse ti ke në momentin për shkak të rastin te liçeni. Duhet zuat ajo është çështje debat pastaj. Problemi është aty vetë zëvendëskryer ministri i Shqipërisë ka deklaruar para gjithë shqiptarëve që ky projekt që ka nisur aty nuk ka kaluar me procedurë ligjore. Pra është akoma në ishte projekti i pa licencuar nga pikpamja legale. Ty shkon vetë kryetari i bashkisë dhe vetë kryeministri dhe vetë zëvendëskryeministri dhe të shkelin ligjin. Çfarë besimi kam unë çfarë besimi kam si qytetar se ata do më garantojnë mua respektimin e ligjit kur vetë shkelin ligjin. Pra nuk presin 3 muaj, sa e kopë shqipimi e prisë edhe 3 muaj, edhe 7 muaj, edhe 10 muaj, sepse ata procedurat i bënë vetë, nuk u apengon dhe njëri procedurat. Qëfar dole aty? Pash më vonë, ata deklaruan që është për një kopsh. Pash një tender, që ishte bërë për një gran kafe, e kodion se që ishte për një kompleks të malë, që ishte kafe, ishte fast food dhe tire, tire. Pra, si mund të besojnë që ta aktor, politik ose institucional shtetëror, mund të garantojnë mua që drejtësia funksionon kur vetë shkelin drejtësinë pa pas nevojë, se çfarë nevoje ka ta shkelë ligjin kur ti ke kryetarin e bashkisë për një projekt qytetit dhe je vetë kryeministër, pse duhet shkelët? Jo, e kanë nuk kanë kulturën
nuk ka kulturën vetë të drejtësisë dhe nuk ishte zbardhur leja ende, ishte në proces çështje ditësh. Nuk kishte një sfarë më çfarë zbardhe. S'kishte një sfarë, po ishte mashtrim i pasur. A s'kishte një sfarë? S'është zbardhur. Si? Nuk është zbardhur ende. Nuk është zbardhur ende. Do s'është zbardhur sepse un po them e ke tenderin të zhvilluar. Pra ty të kishe filluar atë një punë. Nëse dhaj projekti ndryshu, kështu që ishte rënë nga. Ndryshuai projekti i Gran Cafes. Po ti ndryshon pra, po ti duhet zbatosh ligjin pra. Ky është problemi. Nëse nuk e zbaton kryeministri ligjin dhe kryetari i bashkisë, kush do të zbatoj? Do zbatoj ligji për 10 plaka që shesin atje Majdanos. Domate. Po. Ishte argumenti, po thoja, në një bilans, ne kemi 7 raste kur zyrtarët e lartë kanë hedhur në gjyqë gazetarë ose politikanë, ose ministra ose deputet mazhorancës, dhe nuk kemi asnjë rast vetëm kur prokuroria ka marrë një prej këtyre si të pandehur, pavarësisht se kemi vetëm nga kontrolli i lartë i shtetit, kemi një sër akuzash me dosje me miliona drejtuar zyrtarëve të lartë përfshirë dy ministra. Do thotë minimalisht prokuroria do duhet, po çfarë ndodh në Shqipëri? Ai që s'ndon as edhe vendi tjetër. Nuk shikon në një vend evropian një prokuror përgjithshëm dhe kryetar gjykatë kryetuese që shkon ndër komunistët dhe kryetarin e parlamentit për të raportuar. Në Shqipëri edhe sot ndodhi. Ndodh këtë kundërta. Ata janë zyrtar, kanë presidentin e Republikës dhe kanë raportin që bëjnë në parlament. Ky është raporti i tyre me ministrin politik. Shqipëri ndodh edhe kundërta. Ata takojnë në mënyrë vazhdueshme dhe për çfarë takojnë? Për treguar publikut që ne kemi një aleancë përbashkët në aksionin e përbashkët politik. Mirë, po punët problematike nuk bëhen në takimet publike të tyre, nëse e ke aty. Jo, nuk mund ndodh kryetari gjykatë kryetuese të shkojë te kryeministri. Nuk ndodh asnjëherë. Nuk mund ta thrasë kryeministrin. Ne për shkuar, ne kemi pas një histori me presidentin e Republikës për takuar kryetarin gjykatës amerikane, departamenti amerikan i shtetit nërhyri dhe nuk përsëri kryetari i gjykatës do të atakonte dhe ishte jashtë protokollit zyrtar dhe ishte vendimmarrës për gjithçka. Ku në Shqipëri? Në Shqipëri e thret si nxënës aty përpara dhe i kërkon llogaritë më. Dhe kjo është paradoks i madh kur ti je titullar politik dhe ti i thua shqiptarëve që të po votove kundër meje je i keq. Jo më thuash ti je ligj i barabartë për dy palët. Kurse në aspektin tjetër, po i marr një anë teknike. U bë kongresi i PS-s. U ngrit përpara rreth 2-3 muajsh, një komision që u tha do verifikoj kandidaturën. Nuk na është thënë deri sot nëse ka pas një rast të vetëm nga mijëra anëtar që është përjashtuar kandidimi për shkak probleme me ligjin e dekriminalizimit. Ndërkohë që nga kamerat televizive, të paktën ne që morëm zgjedhje me monitorimin e kandidatëve për këshilltarë të tjerë, pam paktën 5-6 figura. Do thotë që gjithë ky deklarim ishte thjesht publik dhe për qenë korrekt me ndërkombëtarët. Edhe Partia Demokratike ngriti më herë një komision për verifikim. Nuk e keni parë kur klas të mblidhet, nxjerrni shkresë apo të ketë një akt. Do thot, palët deshin një vit për ta kthyer marrveshjen ligj dhe duan muaj për ta kaluar nga ligji në një akt konkret. Ndërkohë që në rastet konkrete ne po shohim kronikat përditshme ditësh që mbushet ke hapësira publike duke thënë krijohen komisione, prokuroria krijon njësinë vet, parlamenti njësinë vet, KQZ-ja njësinë vet, strukturat e dhe çfarë do bëjnë me njësi, secila prej tyre do krijojë një mekanizëm burokratik, verifikimesh dhënash, dhe do kërkojnë ekspertizë, do kërkojnë struktura, do kërkojnë trajnim e tjerë, një proces që shkon jashtëzakonisht gjatë. Kur un po ju marr një detaj që është tashmë verifikuar. Ne kishim vitin e kaluar. Ne morëm deklarimin e pasurive të politikanëve në inspektoratin përkatës dhe deklarimin e politikanëve si financues partive politike. Dhe ne kishim 7 deputet që deklaronin në KQZ në mënyrë zyrtare që kanë financuar me kaq 10.000 euro deri në 15.000 euro parti përkatëse dhe nuk i kishin deklaruar këto para tek deklarata zyrtare e deklarimit të pasurisë. Dhe ky është një fakt konkret, është publik, është dokument zyrtar, janë dy dokumente zyrtare. Në çdo vend normal në botë, prokurori i merr atë njerëz e thret përpara dhe i thotë cila prej tyre është e saktë, sepse njëra prej tyre ka shkel ligjin. Dhe ai njerëz përgjigjet për këtë gjë. Nuk e bën. Ju morët rastin e Italisë, kryetari i bashkisë Milanës mos gaboj. Për një darg që hëngri dhe nuk e kishte paguar, u bë skandal duke kërkuar shkarkimin e tij. Kurse këta tallën me këtë gjë, kjo është, po themi, të tallësh me darg në gjë më pa sens në këtë vend. Kur këtu janë miliarda pronë publike, pasurive, shënuar, që nuk ka asnjë tregus për burim ligjor financimi. Si shej, për këtë dekriminalizimin, formularin që tashmë ka hyrë në fuqi, në filloj me deklarimin. Jam për këtyre që kam shty dekriminalizim. Jo në këtë entuziasmin, këshu naiv, që kjo do të pastroj Shqipërit, absolutisht që ose nuk besoj prapësot e kësaj ditë në atë punë, por gjykoj që çfarë do lloj hapi që bëhet në një drejtim për ta shiruar atmosferën politike, ka ky lloj presioni i korrupsionit dhe edhe i krimit e qoj pozitive. Sa do të vogla të jenë rezultatet. Me bë fatkeqësisht në këtë fushë nuk është se kemi në rezultate, sepse deri tash jemi në burokracinë e dekriminalizimit.
Dhe unë, prandaj, edhe të një poshty dhe them, që ne kemi kohë deri në fund korrikut, kur mbyllët kjo legislaturë. Sepse në shtator e mbrapa fillojnë listat e deputetëve, fillojnë bëhet e sa për zgjedhjet e tjera, kështu që nuk ka për të marrë më njëri me këtë punë seriozisht. E dyta dhe, ajo, si të thushë, edhe në popull bie kjo lloj entuziazmi, sepse thonë, ama kush është, po vinë zgjedhjet e tjera, të zgjidhen ato, të jenë pastër ato të pak në ato që do vinë. Që edhe kjo mund ishte gjatë një lloj suksesi i vogël, po unë them, do të ishte shumë e rëndësishme për gjithë këtë proces, që të paktën disa vetë nga parlamenti, nga administrata qendrore, nga pushtetet lokale, nga agjensitë e mëdha shtetërore, të largohen nga shërbimi publik për hir të ligjit. Sepse është bërë kaq shumë gjurm, edhe sa që ditën që kjo do të dështonte, do ishte një zhgënjim i madh për të gjithë opinionin publik, do ishte zhgënjim edhe për tentativat e rinovimit të plus që kjo do të ishte paradhoma e dështimit të ligjit drejtësisë. I cili presupozohet që do të ketë efekte më afatgjata, jo vetëm në për këto çështje, por për shumë tema tjera që e afekton qoqëria shqiptare sot sistemi i drejtësisë. Dhe thash, po ndodhi që kjo punë dështon, edhe për hir të këtyre. Jo, po këtë do quajmë dështim, kush do quhet sukses? Dështimi ata që mbeten në nivel specialistësh nëpër ministri, si? Jo, po ta them kush është dështim. Ditën që kjo nga kuhov kjo rrjet, e s'ka pasi pesh dështoj kjo. Se deri të shikim i qep rjetën. Që mare, ka që kështë? Një peshkatar që shkom det, bën bargën, qep dhe rjetën, shet dhe mund të duke fshati vetë që do bi me peshë më brava, s'ka asgjë. Mare, kjo është dështimi. Se po që për letrës dështo kur kjo. Sepse dikush do ngrejtë do thotë, po kemi bërë ligjë, ligjë është europian, kemi bërë formularin, formularin është konsultu me të hujtë, or e qdoli nga kjo punë. Se në qofë se me gjithë mundë, s'pas ka pasur njëri, o pëse u mora me këtë punë? Se kemi 2 vjetë që janë lënë punë shtetje, drejtë qitanave, marë kjo është bërë tema kërësorë. Kjo ka qenë dhe tema kontestimit. Për këtë opozita ka bojkotu 2 herë parlament. Edhe ditën që së mbaron asë gjë në këtë rjetë, kjo dhe ishe shumë që sharak. Pra ndaj unë them që të kjo punë dhe shty, dhe të thash edhe me afate. Një, dërsa përsa i përket ligjit për drejtësinë, unë nuk kam një ekspert i madhë, me thonë drejtën, dhe bilës në këtë loj labirinthi që i kanë ngritur këto të dyja palët, po palash e mamë gjërancës në radhë parë, dhe jetë shumë e vëshirë me kuptu, kur shkuptojmë ne që i qëjmë vetën gjusë për acionisë, imaginojnë një qytetar i thjeshtë. Vi gjitha ta e qytetar i thjeshtë, e njës ditën duke pytur, ha, më qa është bërë nga kjo reforma për drejtësi? Unë në themë që, unë po konsideroj vetën qytetar i thjeshtë këtë mes, parë si se nuk jam, që ky ligj do aprovu. Do aprovu, e mirë atje të aprovoj me konsensus. Në mos me konsensus, të jetë të qëndrojnë blok procesit Venecijës. Këti i konsulentin, dërgomtar, po i qëmë. Pamërësi se unë e kam thënë dhe jërë që edhe kjo si batutë, si metaforë që këto gondolat e Venecijës janë për kanal grande, ka gjithë holla elegante, janë për ujtë qetë. Jo për prejtë e lumejtë e Shqipërisë, që që do t'isha që ligjë shqiptarë të kishe t'ishe t'i, si të thushti në shtrojsh ashtë përsis, së realitetit kriminal shqiptarë. Jo vetëm kësajtë më formatit në dërgomtarë. Do t'isha për një ligjë cili t'ishe më incizive përsa i përketë represionit, kësaj botës krimit. Po kush më të bëjë këtë? Më të bëjë institucionet janë pavarë. Ditin që zgjedhët një gjukatë, për ndaj për themë, qëllësi i ligjit është pavarësia institucioneve. Ditin që një institucion, këto gjukatë si që thoni ju, rrinë e shojnë nga ne, kush da votojnë, si da votojnë, kush e ka peshen në këtë kra, kjo loj, kjo ka rëndë që në fillima, mundësia që këto njërës tjenë të zotë, tjenë pavarë tjenë trima. Sëpëse kemi të gjuhë, shiko, kam të gjuhë këtë majorantës të usaj, bilës këtu kemi qenë, janë në këtë studio. Qovë se më bani mëndë, janë 3-4 javë për parë. Që një ministrë këtu më tha që kjo qeveri, tha, që shka bërë të ka akuzu 7 ministrë, 4 ministrë, në qovë se më bani. Po ka akuzu ministrë e qeverisë tjetërë? Burnia e kësaj qeveri është të akuzoj ministrat e vete, majorantës. Po ne këtë lojë historie, sa herë hiki më akuzojmë ato që kemi përpara, kemi përsërit një 20 herë, sa herë janë të rupu shtetet të në Shqipëri. Në fakt, asë njësë është dënua, për tjenë realishtë. Por ne, si sërë një qeveri e njëherë që të thotë një majorantë që të fusë një të vetën i e përpara.
se kjo e bën të moralshëm sistemin. Se ditën që do të hyjë një nga kjo shumicë, ato të shumicës vjetër do të trembën shumë më tepër. Dhe dërgon mesazhin e durë tek shumica aktuale. Po pra, po kjo është mesazh. Tani unë thash, edhe me gjithë defektet që mund të ketë ky sistem që do të ndryshojë, kupto? Do bë. Do bë se ndryshe këtu zhgënjimi popullor do jetë shumë i madh. Kjo si po e përmend edhe ja, se ju lodha me figura. Ora në një kënet, po futëm një rreke ujti prapë deri bëjmë sistemin. Ky sistem është bërë moçale. Që një çfarë do lloj ndryshimi dhe vetëm për efekt ndryshimit do të ketë një sens pozitiv. Në qoftë se për hir të kësaj që do ta kolaudojmë këtë makineri derisa të jetë perfekte, se lëm fare, se montojmë fare këtë makineri, unë kam frikë të përfundojmë ke hilja e vjetër. Tu do pritet afrimi i zgjedhjeve. Kur të ofrojë afrimi i zgjedhjeve, gjithnjë në Shqipëri ka predominu interesi elektoral, i cili përkthehet me pak fjalë në interes në pushtetit. Në pushtetit, se së nuk është puna, do të votat në kod demokracie përkthehen pushtet. Po po. Që që unë them që edhe këtu një 3-4 muaj, koka, 5 muaj, deri kur të marrë. Brenda korrikut. Po u shtypë te korrikut? Po, e di pse, se ka dhe gjë kjo. Në qoftë se nuk bëhen pas korrikut, të s'bën efektiv për këtë legislaturë. Dhe nuk javin as një model për të ardhme në sistemi tjilë. A do dënohet në njeri me këto veglat e reja, po i qujme, me këto letrat e reja, për para se të bëhen zgjedhje tjera? Se si i bie që të mbyllë me gjithmonë mbi situatën. Ju jeni optimisti do ndodh po. Do miratohet dhe brenda. Si u thash, unë për hir të dëshirës që për të ndryshuar diçka, për hir të presionit që kam bërë dhe të huajt, që e përmendëm këtu shpesh herë. Që unë besoj që këto të huajt në këtë lloj angazhimi masiv që kanë marrë. Edhe këto deklarime gati, u thotë shumë të mëdhaja, shumë me të rënda, do me thonë, që do t'i dëndojmë shuës, do t'bëjmë, do t'bëjmë një diqka, se do t'i bjeri në sytë poblit mirë, ne që nga ka dalë pak boja. Po, dhe kredibiliteti tyre në lojë, sigurisht. Po, unë gjykoj që dhe kredibiliteti tyre në sytë shqiptarve nuk do t'jetë shumë nderuar në qofë se këto procese për cilët kanë shtynë vetë parë, disa shtetet mëdhaja nuk mërin me i lojë rezultati. Gjykoj që s'dohet e këndshme edhe për ato, ato mund të gjenë gjithë një justifikimit fund fundit. Ky është vëndi jonë, jo i tyre. Dhe zotin zjerë në marë në balda. Por, unë thema që ne i shëgjëri që po globalizohet, kanë dhe ato përgjësit e vetë. Mark? Qop, për këtë reformën drejtësi, unë mendoj që, edhe unë pa qenë jurist nuk, po mendoj që normalisht është e domosdoshme dhe s'ka arsye që vonat. Po problemi është arsye pse po vonat dhe pse ka të dyja palët thonë, ose të trija palët thonë që duhet reformë ndërsi, nga nga tjetër e vonojmë, pse, sepse njëra palë do të apërdorë reformë ndërsi si mundësi për kontrolën e sistemi ndërsis, për goditur kundështarë, dhe palët tjetër friksohet, dhe ka rësujet friksohet, se ka me një sistem ndërsi e të orientuar drejtyre, normalisht do mund t'i godisin sepse kanë mjaftë hesape me sistemin e drejtësisë. Pra, problemi nuk është të bëhet apo të mos bëhet, sepse këto nuk e diskuton askush. Sigurisht jo, në ditës se çfarë ka ndodhur deri tani, sa janë gjasat që bëhet. Ashtu sikurse nuk diskuton njëri faktin që varianti i Venecës, megjithëse prapse jam dakord me atë që gondolat elegante nuk janë eksperimentale. Jo, jo sistem, çdo ligj mund të merret copy-paste sepse realiteti ndryshon dhe komuniteti ku zbatohet ligji ndryshon dhe institucionet ku pra natyra e sistemit politik, kultura juridike dhe normalisht një ligj i mirë do duhet që ti pak ti merrte parasysh edhe këto. Por gjithsesi është më mirë se sa një ligj i përgatitur nga shqiptarët. Problemi është prap ngelet këtu. Domthonë thuat, do siguroj pavarësinë e gjykatës. Jo, unë mendoj që ky në thelme, ma e sa kam parë unë... Pavarësinë nga politika? Jo, pavarësinë nga politika ka kanë kush e qemron një gjykatë. Në moment që e emron politikat... Po, për i cakton një mandat, si të kufizu. Të gjatë dhe ashtu bëti pavarë. Po të japë një mandat të gjatë. Tani kontrolot tërësish nga parlamentit dhe nga struktura politika. Aktualisht. Po, për... Me strukturën e re është i bërë... Për zgjedhja e gjykatës, si do bëhet?
është, po themi, gjë e mirë, gjithë sa histori, për mua është e shpresa ati komisioni 7 vetash ku do ketë treks për të huaj. Fletë për këshillin e emrimeve? A i për mua do jetë qelë si që shkaj. Po a i është e pika e kontestimit? Po a i është pika ku palet asni për i palve nuk arrinë do të kritikojnë ata, i kritikojnë gjitha pa aty kanë mendjen. Dhe fakti që kanë mendjen aty do thotë që për mua e pika e dobe dhe a i shpresa vetme që kjo reformë të ne ajab dishka. Që la kuptojnë qytetarët. Do ketë një komision i cili dhe përblërësin me gjithë gjyqtarëve sot dhe promovimin e tyre, nga cilet 4 do jenë shqiptarë dhe 3 do jenë të huaj, përfshi dhe një Amerikan. Dhe kjo është shpresa, kjo është praktikisht një ekstra që përbët. Unë mendoj që po mos jetë e komisionit tërësisht i huaj, jo se besoj që se existon korupcioni e kujtë e tjërë. Po jo pra, problemi është kush e ofron kandidatura, si përblërësin. E korrupton procesin që... E qonë emrin të korruptuar, thot, të kështilë, të kështilë e emrimin... Ka që thiesh verifikimi të tërë, nëse ka një vullnet... Dhe zëvënson me një të korruptuar tjetër... Janë 23 ligje që të merë ato, nuk është një ligje vetëm, por problemi është që ka një mekanizm i cili po u vendos, si që ta dashi, po të bënë dy shembuj, të gjithë delet e mësojnë rrugën pëse. Problemi është tjetër, unë i friksohëm gjithmon një tezë tjetër, që politikan gjyqtar të korruptuar, prokuror të korruptuar, dhe japin dorëheqje në mënyrë publike dhe dohin politikë dhe të na bën ministra drejtësisë, siç na ka ndodhur vazhdimisht. Që gjithë gjyqtarët dhe avokatët e korruptuar kanë hyrë në politikë dhe janë bërë gati ministra drejtësie. Dhe kjo do jetë një riciklim i politikës dhe sa dhe parlamentin e hashëm do mlidhemi, diskutojmë jo më për kriminalët, po diskutojmë për avokatët e kriminalëve që do marrin vendime pastaj për shekullin e, po themi, dekadën e hashme. Dhe që mos ndodh kjo gjë, politika duhet i paraprimë me një sistem paralel pastrimit dhe të politikës. Pra në qoftë se ikën për këtë arsye, nuk duhet të jetë në jetë publike. Ne duhet marrim si të mirëqen faktin që një gjykatë bëhet i korruptuar sepse ka politikë korruptuar. Dhe preshtëm faktin që vetë korporata e gjykatëve, si gjitha korporatat profesionale, mund të prodhojë një korrupsion të brendshëm i cili e ka prodhuar, është mbyllur. E ka prodhuar, po edhe tjetra mund ta prodhojë. Pra, unë për këtë po të them që duhet ekuilibra. Këtu nuk do të gjejmë asnjëherë sistemin perfekt. Puna është lëvizim gjërat. Kjo është, unë gjykoj që kjo është e rëndësishme, duke lëviz gjërat. Se në fund fundi nga të korrigjohet, se çfarë u mora me këtë filozofinë, si do të korrigjohen, si nga mbrënda korrigjohet. Mbrënda sistemeve, për dialektikë të mbrënshme, dhe kur janë të këqija, ndodhin fenomene, cilat janë pozitive, të cilat i ndryshojnë. Si ndodhin? Ndodhin në presion e faktorëve të jashëm, këtu në rasin e Shqipërisë, me jemi të vogël, sigurisht që presioni ndërkombëtar është më i madh se sa presioni i mbrënshëm. Por vendet e mëdha në Ukrainë do lëvizin ato brenda në Rusi, sigurisht që se lëvizin tujt. Po këtu që ne ndihet kjo. Për element shoqërisë civile, për element më dinamik brenda politikës, kjo u ka ndodhur në të gjithë botën, ne nuk mund të presim që do viteshi një sistem i gatshëm i rregull. Ç'do të ndodhi mbasi të prishen rregullat e lojës këtu? Do të dalin ca që e kanë tepruar me ai dut llojën, do të dalin edhe ca të ndershëm që do besojnë ke kjo cop rrugë që do bëhet. Mundet që gjithë kjo që bëhet sot rikorruptohet mbas një dekade. Okay, edhe do i duhet të tjerëve të merren me këtë punë. Po kjo është një proces me kjo dialektika e mbrojtshme e shoqërisë, këtë se ndalojmë dot ne. Unë them që kjo që duket një ujë pa lëvizshëm për ashtu. Mund të ndryshoj për rrethana ekonomike, e për rrethana politike brenda 2 vjet. Shikoni, Greqia ku i kishte shkuar në mend që një kalcifikim midis socialistëve dhe konservatorëve grek, i cili atje 100 vjeçar, do të përmbyste brenda e 2 vjeçare, ku të mendon të gjithë Spanjë, do kishin 2 majta të reja, 2 djatha të reja. Ku të shkote mendja që një Itali që 5 stele, brenda një viti e gjysë mërë qerekun e Italisë, që të ndodhin këto fenomene? Do ndodhin në Shqipëri. Kam shkëputin e fundi publicitare, së lërgoni. Jemi në minutat e fundit të mbetura të debatit, edhe pse ka vazhduar në studio, Zhilla, përsa i takon reformës në drejtësi, optimist, pesimist? Spari e mbështes reformën në drejtësi dhe mendoj që në situatën që jemi pa tjetën duhet kryer, do të ishte një lapsus shumë i rëndë për demokracin, për shtetin dhe për gjithë ne, mos kryej. Ka kryuar pa tjetën një hamulli të madhe brënda vetë sistemin gjyqësor dhe prokurorisë. Pra është një proces që për çka anë, le themi, pjesës kritike që ne ushqejmë duhet përfunduar, sepse sistemi gjyqësor, le themi, është në pritje dhe është, le themi... Ministri Manjani e tha sot, është sikur po ka ditën e fundit punës.
Pra ata, janë të pasigurt, të paqartë, dhe kjo sigurisht përcillet pastaj edhe në vendimet e gjyqësorit, përcillet edhe te shoqëria. Ana tjetër pozitive, spari do të filloja me procesin që është bërë reforma drejtësie, ka qenë proces shumë transparent, me gjithë lapsuset që mund të ketë pasur, por në përgjithësi ka qenë proces transparent, është një nga proceset më të debatuar publikisht, i të zgjatur, por është karakterizuar nga një farë transparencë që do të thosha është një standard në demokracinë dhe reformat që bën në sistemin demokratik shqiptar. Mendon gjithashtu që duhet mbyllur brenda kësaj do të ishte mbyllur edhe më shpejt sesa jemi sa çdo ditë që kalon është në një dëm, sepse sapo e tham, përgatitjet për zgjedhjet kanë për mua kanë filluar tashmë. Nuk është më shtator, po që me kongresin, që me bujën politike, ministrat tashmë i kanë për kongrese, të angazhuar atje ka filluar, le të themi, kjo po ndihet edhe në administratën shtetërore. Së dyti, ana pozitive tjetër është që kemi një sinkronizim shumë të fortë të Bashkimit Evropian dhe të Shtetet Bashkuara me pjesëmarrje tashmë aktive, nuk kanë ndodhur ndonjëherë që të kemi, le të themi, këtë sinkronizim dhe këtë qasje të hapur, krejtësisht hapur, me gati me numra, me shifra për nivelin e lartë korrupsionit dhe për konsekuencat që do të kishte për Shqipërinë nëse kjo reformë nuk do të kryhej. Streti kuadri ligjor deri diku është më i përmirësuar. Pa dyshim nuk është thelpsisht, pra pavarësia gjyqësorë në letra ka qënë, ligjet kundër luftës kundër korupcionit, kodi penal parashikon të korupcionin aktiv pasiv për qyqtarë, për prokurorë dhe më për para, pra jo se nuk e kishim, por prap ka një farë ndryshimi, le themi, pozitiv, dhe streti që është e veçanta kësaj reforme që duhet bërë, është që këtu ndërkombëtarët tashmë marrin pjesë dhe rol aktiv, nëse deri dje ishin pas kuintave, krijonin ata alibit, sepse unë nuk mendoj që dhe ndërkombëtarët janë pa fajë në gjithë procesin e reformës drejtësi në Shqipërinë këto 25 vite, sepse janë hedhur miliona euro dhe nuk e di pse nuk është kërkuar llogaria e duhur dhe pse nuk janë nxjerrë përgjegjësit nga ata të cilët e kanë qenë donator, por këtë radhë ajo që është pozitive, nuk kemi më transplantim të ligjit, por kemi transplantim dhe të asaj që quhet know-how, pra të përvojës dhe pjesëmarrje direkte. Pra dhe ata do të kenë përballë nesër opinionit publik shqiptar përgjegjësinë e tyre. Nuk mund të thonë dot që ne thjesht jemi monitorues, ne ju vëzhgojmë dhe ju bëjmë. Ajo që është për ta nënvizuar është mungesa e byros, nëse në draftin e parë të ndryshimeve kushtetuese ishte përfshirë byroja, shohim që është dukur në draftin përfundimtar, ndërkohë që për byron opozita është ngritur, deri diku ishte flamuri i pozitës së asaj periudhe, pra kemi parasysh fillimin në shtatorin, tetorin, i ka rënë në ritmi pasi mendohet mbase që struktura e re që do të jetë e prokurorisë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar do të luajë atë rol. Megjithatë unë mendoj që dhe roli i byros është po aq i rëndësishëm sepse është policia, një polici gjyqësore e cila është specializuar në luftën kundër korrupsionit në administratën. Jam në minutat e fundit dhe nuk dua ta lë pa të pyetur për këtë. Se folëm për elementet e inkriminuar, ajo që dhe ti e ke quajtur mafia, po a ka është e shtrirë edhe në gjyqësor, në prokurori, në gjyqtar? Se nuk besoj se ka vetëm politika ndikimin e patjetër, nuk diskutohet. Pra, tham që pavarësia të gjithë instrumentet e demokracisë në momentin që korruptohen, pastaj janë shumë të vështirë për të kapur. Kush i komandon prokurorët dhe gjyqtarët? Vetëm një telefon nga politikani apo edhe nga i kriminali? Jo, nuk mendoj, nuk kemi në rastin e asaj që quhet drejtësia me telefon. Padyshim politikanët kanë ndikimin e tyre, por ka arritur stade sot gjyqtarë dhe prokurorë, të cilët kanë lidhje direkte me krimin organizuar, kanë marrëveshjet e tyre, sigurisht pra veprojnë. Pra kanë keq frytzuar pavarësinë e tyre dhe kanë lidhje direkte. Nuk janë, domethënë nuk duhet ta keq kuptojmë që çfarë ndodh korrupsioni gjyqësor është vetëm politik. Domethënë kazusi është thjesht politik. Jo, tashmë prokurorët dhe gjyqtarët kanë arritur pushtetin e tyre pavarur dhe kanë lidhje drejtpërdrejti shumë të fuqishme me krimin organizuar. Dhe mendon gjithë paneli kështu për këtë lloj lidhje? Mendoj që gjykatat më shumë i korrupton krimin organizuar sesa dhe politika është brenda krimit organizuar. Ky është një formë e krimit organizuar, kështu që por gjykatat janë më shumë se para presioneve politike. Jepen para presionit të parasë që vjen nga normalisht ne nuk kemi pse të korruptojmë gjykatat se nuk shkojmë, nuk jemi objekti gjykatave. Gjykatat i korruptojnë ata që kanë probleme me gjykatat. Po. Dhe
Çfarë mendoj unë që e para paktën unë po shikoj lojën e aktorëve politik PD-s edhe PS-s në raport me gjykatat, me reformën. Mendoj që të dyja po gabojnë, njëra në përpjekjen për ta kontrolluar procesin, tjetra në përpjekjen për ta refuzuar në çdo. Mendoj që mund të kishte një përfitim të përbashkët të dyve, flas në rastin përfitim politik, në qoftë se të dyja palët e kalonin reformën dhe merrin në një farë mënyrë edhe e ndanin edhe suksesin. Përndryshe, nëse nuk do miratohet reforma, të dyja palët do marrin kosën e mos miratimit të reformës. Unë nuk mendoj që mund të përfitojë më shumë politikisht PS-ja se PD-ja apo PD-ja se PS-ja, nëse nuk kalon reforma. Koston qoftë meriten, qoftë koston e përbashkët do marrin. Ta ndajnë absolutisht. Secili për pjesën e vet. Afrim. Jo, unë për politikën e gjyqësorën kam pak a shumë një pikpamje tjetër. Çfarë ndodh? Midis gjyqtarëve keni njerëz shumë të mirë, domethënë nuk është problemi që janë gjithë sistemi ndaj korruptuar etj etj. Po patjetër. Por politika promovon zakonisht njerëz të cilët janë korruptuar. Ata të cilët marrin vendime për politikën dhe që kanë lidhur karrierën e tyre me politikën. Dhe kjo pakisë qarkullon, janë rreth 30 veta që ne kemi parë prej 20 vjesh, që qarkullon gjitha nivellet e gjykatave në KLD-të në struktura përkatëse. Së dyti, ka një problem themelor. Nëse politika do të japë një shembull që do të bëhet drejtësi, le të pa ja ka rastin e kodit zgjedhor. Le të bëjmë një reformë për të zbatuar nenin nën kushtetutës që lidhet me financimin elektoral të partive politike. Kjo do ishte pika e dobët ku politika mund të jepte një kontribut. Sepse në lidhje me reformën drejtësi, unë mendoj që politikanët po më shumë këtë fazën tani që po qarkullojnë të idet, unë nuk e shoh si variante të ndryshme për zgjidhjen e problemit. Janë negociata të brendshme për të marrë gjëra në tavolinë, nga secila palë, garanci personale, garanci familjare, garanci shoqërore, e njerëzve që përkatë sidomos liderit kryesor. Por që do miratohet reforma, ata janë detyruar ta miratojnë sepse asnjë parti në Shqipëri nuk është aq naive dhe aq, po themi, sa mund të dalë kundër një projekti kaq të dukshëm perëndimor dhe një lloj mbreti që deri diku ka kaluar dhe ato që quhet rregull diplomatik, po themi se është diplomat në Shqipëri. Ëh, te financat e vendit ndikohen nga bota e krimit që ka marrë këtë ligjshmëri të. Patjetër, ne kemi thënë që vetëm sasia e drogës që është konfiskuar ose sa prodhon Lazarati ishte më shumë se GDP-ja e vendit, që do të thotë që ajo para gjitha pastrojnë ekonomi shqiptare dhe pa dyshim që reflektohet në ndikimin në biznes, në ekonomi dhe pastaj në politikë. Dhe sigurisht, është ajo para e cila ka bler ata gjyqtarë të korruptuar, apo prokuror, apo ka ndikuar në emërime të postet larda të policisë shtetit. Nëse ka nga ajo të pakën që kemi digjuar dhe parë në media. Por sigurisht elementi financiar, tashmë është, atë që thamë, ka hyrë dhe në parlament, janë bler mandate deputetësh, janë bler situash dhe emërime në administratën lokale, dhe kjo sigurisht ka bërë që tashmë nga kapit shtetit kalujem kapin e shoqërisë në përmjet parave të pista. Pra ndaj është emergjente që reforma në drejtësi të baroj dhe të byllet sa më shpejt, dhe në shpresojmë që derin prill pak në para vizitës Ramës në shtetet bashkuar, kjo tjetë e mbyllur. Para vizitës që është në 14 prill, nuk besoj se ka gjasat mbyllet. Po shpresojmë që Rama duhet të shkoj pa tjetër me i dokument, duhet të shkoj të paktën me këtë të takoj presidentin e shtetet bashkuar. Mendoj, nëse nuk do të shkoj me një dokument të tjil, atere do të thosha që është prapë në minus për ne. Në këtë kontekst, reforma është nevojshme dhe domosdoshme. Mi që se u prek pak vizita e Ramës në Shtëpinë e Bardhë, ke një koment si të duket? Mi që nëse është e para? Duket shumë, një që është shumë pozitivë. Problemi është në që ose ajo do ndikoj që të përshpejtohet. Përshpejtoj reforma. Po, po, po. Afrim? Po, është pozitive, se është kryeminist i Shqipërisë, është kryeminist i vendit tonë, por ideja është që është më shumë gjeopolitike. Do të falë vendimit të Shqipërisë për të bërë pjesë e projektit amerikan për trajtimin e atyre që quen, po themi, grupe o disidente në Iran, qoftë edhe për arsye gjeopolitike në rajon. Kështu që në këtë dhe këndvështrimin, ideja është nëse ne kemi raste të tilla për vizit, ne duhet ta përdorim për Shqipërinë. Nëse kjo përdoret për agjenda personale, siç tradicionalisht ka ndodhur, siç kanë frikë të ndodhë, do jetë një fotografi tjetër në kujtimin e shumë fotografive që kanë humbur shansin gjatë këtij tranzicioni. Vizitat në Amerikë si i shikon? Se ka qenë ajo i kryetarit Partisë Demokratike dhe kjo e ardhshme. Unë them që gjithnjë është pozitive, mbajmë një raport mirë me miqtë tanë të mëdhenj që na e ngjitën kohë të vështira. Po
këtu shpesher vizita, dhe me thëna, bëhet pjesë një pak si folku politikë, që kjo i thakë shu, i kanë thënë shu, me thëna, unë gjykoj që Amerikanët, me korreksinë vetë, na presin ne, presin fqinjët tanë, Balkanin, vëndet e mezeu të Europës, edhe unë, gjykoj që këtu s'ka ma në i gjëtë jetë zakonqë. Mas ka që vjetëve, ka që shumë vizita, që këto, nuk ka në i gjëtë që si të thush, bën histori që bëshko. E mira është të gjithë shkojnë me një marveshje të dy palet, që dhe me thënë, përsa i përket të ligjit për drejtësisë, reformën drejtësisë, me që vetë që Amerikanët janë involvu më te përse sa tjerët për zgjidhjen e kësaj të teme. Dhe unë besoj që, unë nuk besoj që Obama merret me ligjin tonë të drejtësisë. Jo, as Obama, as Joe Biden që e prej zyterit. Do t'ja jo, po që asë njëri për tyre, po që gjykoj që do t'i thonë dy fjallë, sigur këto ajornohen me atë mikun që do presin. Shpresoj që kjo të vlej për këtë temë. Por, unë edhe njerë do përsërisha. Ne kemë nevoj për reformë madhe këtu. Unë për vete që kur filloj kjo legislatur, kam hudhë një tezë që pata shpresë që do të ndëgjoni, do biten vesh për të... Që këtu do reformuaj gjithë sistemi kushtetus, edhe mbrënda ligji i drejtësisë, ligji për dekriminalizimin, sistemi i ri zgjedhor që ne kemi pas inkorporu gabimisht edhe në mënyrë të shtangët në kushtetut, bilezderi me rajonet, të ndryshote njëre mirë, të gjithë regullat e lojës. Edhe unë sot e kësaj dite rrime shpresë që mja kjo dekriminalizimi që kjo është një loj apendiksi të qujmë, është më vetës, kjo është një diçka ad hoc vetëm për Shqipërinë, se s'ka të bëjmë sistemet kushtetuse. Po ligji i drejtësisë mund të inkorporohet me një kushtetut e cila ka nevojt lëvizje dhe institucionet politike. Nuk mund të rri vetë që kjo reformohet vetëm drejtësia, institucionet politike. Të reformohet ligji për zgjedhjet të ndryshoj komplet, të këtë prodhoj një qeveri më të qëndrushme, të këtë një demokraci më përfaqësuese, të kemi një sistem që nuk vjedhim njëri tjetëri për të rifitu besimin e sistemi zgjedhorë, se kemi humë këtë zgjedhjet. Gjusë ma shqiptare për të këtë që merë vota, ja ma i vjedhin. Maroj, ka rënë koncepti i zgjedhjes. Mi për të kërënë zgjede, kërënë demokracijën vetë vetë. Dhe të demokratizohen dhe partitë. Shugji, absolutisht pra. Një sistem zgjedhor i ri, kjo vënd ka për te tezës bukës për diqme, që për bëhet gjithë një më pak, edhe pra ndaj ka dhe shumë problem. Po unë për them, këto që të pak, këto nuk dunë para, këto që për them. Këto dunë vetëm vullnet të mirë politikë, dhe po të që në fillim legislaturë, sot sigurisht, mundët që ekonomikisht ishim në të njëri gjendje që jemi, por në kuadrën institucional, do të kishë jetonim një atmosferë tjetër që do të jipte, si të shë kuptime dhe zgjedhjeve të 2017, dhe zgjedhjeve tjera, se këtu flasim për zgjedhje nesërë, që të kam për të bërë nesërë mjesë? Ja po themu, me këtë liqë që është sot, me zhurme që u bë për kriminelit që qeka në si kap kemi dot, me drejtsin që është korruptua dhe i gjejmë dot, disa institucionë, zdo kishe më asin loj vlerë. Pra e them që ka akoma dhe pak ko, po jo dhe shumë, se Shqipëris institucionalit, po i marojnë, po i mbaron koha, si me thona, për të zgjidh punë të veta. Faleminderit që ishit këtu për këtë debat sot, faleminderit dhe ju për vëmendjen, debat i rëndësishëm për faktin se si krimi, apo organizatat ndryshme që kanë interesa jo për demokracinë në këtë vënd, kanë arritur të depërtojnë në parlament, në jetën publike, në partit politike dhe kanë dëmtuar për cilë këtë demokraci hibride, në e thonë raportet ndërkomtarve, por për asa din shqiptarët është krejtësisht jo funksionare. Natë në mërë.